Përshëndetje dhe mirëmbrëma, mirë se vini si çdo të diel në mbrëmjen e emisionin Fair Play. Skënderbeu shpallet matematikisht kampion i Superligës Shqiptare për këtë sezon, për herë të 5 radhazi dhe për herë të 6 në historinë e klubit korçar. Në një kohë që Skënderbeu thyen edhe një rekord, pasi është skuadra që shpallet për herë të parë 5 herë radhazi kampion, duke thyer rekordin e Dinamos, e cila është shpallur 4 herë radhazi kampion. Kuksi është zyrtarisht pjesëmarrës në Kupat e Europës, një objektiv që mbeti tashmë për skuadrën kuksiane, ndërkohë që Tirana theu të gjitha parashikimet nga një skuadër që deri përpara 2 javësh luftonte për titullin kampion, tashmë vën në pikë pyetje dhe pjesëmarrje në Kupat e Europës pas humbjes 4-1 sot në Kukës. Jep dorëheqjen dhe trajneri Gugash Magani, i cili në mënyrë të çuditshme largohet në fakt një javë përpara mbylljes së sezonit, është një vendim i pakthyeshëm i Maganit. Megjithatë, ndoshta në vazhdimsi do të mësohet më tepër për ato që do të ndodhi në klubin Bardhë Blu. Partizani është me një hap në Kupat e Europës, fitoria e sot me përballë Glaznit, si ka dhënë një dorë shumë të mirë skuadrës e Durrës, që realizon objektiva të pak në ato që mbeten tashmë. Ndërsa për mbijetesën, Apollonia i bashkohet Elbasanit një kategori më poshtë sezonin e ardhshëm, ndërkohë që Teuta shpëton sezonin me fitoren e sotme në Durrës. Do të flasim për gjithçka, sepse superiora në fakt i ka mbyllur verdiktet e saj, vetëm pritet që javën e ardhshme të konfirmohet edhe një skuadër tjetër pjesëmarrëse në Kupat e Europës, ndërkohë që nga kategoria e parë vin Tërbuni dhe skuadra e Bylisit. Në grupin A Tërbuni shpallet kampion në fitoren 2-0 me Beslidhjen. Do të ndalemi gjatë në ngjarjet e kategorisë së parë të futbollit në mbrëmjen e sotme, ndërkohë që Bylisi fiton në Lushnje dhe vjen si kampion e kategorisë B, pra grupit B në kategorinë superiore. Në fakt kampiona do të shpallet në datën 21 maj në stadiumin kombëtar Qymar Safa, do të luhet ndeshja mes Tërbunit dhe Bylisit për të shpallur edhe kampionin e kësaj kategorie, që në fakt këtë sezon ka pasur shumë interes sepse ka pasur një rivalitet të jashtëzakonshëm dhe fakti që titulli vendoset pikërisht në javën e fundit e bën edhe më interesante futbollin në këtë kategori që ne e quajmë inferiore në fakt, po ka skuadra shumë dinjitoze dhe që kanë shfaqur futboll të bukur. Për të gjitha ngjarjet e javës do të flasim me miq tan të ftuar këtu në studio, më njëherë po ju njoh me ta, duke nisur prezantimin nga zoti Murat Basha, antar i Këshillit Bashkiak të Qytetit të Tiranës, vjen sot për të diskutuar me ne si një dashamirës i sportit dhe dihet që është tifoz i Tiranës. Faleminderit zoti Basha për prezencën këtu sot. Zoti Ernest Gjoka, trajner i njohur futbolli, specialist futbolli, drejtues në shumë skuadra, tashmë ju e njihni të gjithë për opinionet e tij në studiot tona. Faleminderit Nesti për prezencën këtu sot. Elvis Plori, trajneri i skuadrës së Tërbunit, përgëzime, urime dhe suksese në Superligë. Do të jetë çik më vështirë vitin e ardhshëm, megjithatë, Juve keni arritur një sukses të jashtëzakonshëm me një skuadër të vogël, po që arritet ta bëni të madhe. Do të flasim gjatë në mbrëmjen tonë me Plorin për këtë sukses. Elidon Demiraj, trajner futbolli, një trajner i ri, por që në fakt ne e njohim për drejtimin që ai ka bërë me skuadrën e Apollonisë, mbase sot do të flasim pak për Apollonin, sepse nuk arriti dot të mbijetonte, fatkeqësisht një skuadër që shfaqi vlera gjatë këtij kampionati. Do të flasim me Demiraj jo vetëm për këtë, po ai është edhe një analist i Superligës Shqiptare. Uvil Zajmi, specialist gjykimi, një mik i dashur dhe i hershëm i imin në emisionet sportive. Përshëndetje Zajmi, mirë se ke ardhur. Po ashtu të njëjtat komplimenta janë në fuqi dhe për zotin Agron Kaja, gazetar i njohur sportiv, komentator prej vitesh e vitesh në Radio Tirana. Mirë, tani fillimisht shohim rezultatet dhe tabelat grafike që regjia na servir për atë që ka ndodhur në kategorinë superiore. Këto janë rezultatet. Skënderbeu Flamurtari 2-0, dje dhe Skënderbeu tashmë është kampion zyrtarisht, Teuta Apollonia 1-0, Kuksi Tirana 4-1. Partizani Vllazëria 1-0 dhe Laçi Elbasani 2-0. Shikojmë dhe klasifikimin pas javës së 35 të Superligës. Skënderbeu në krye 76 pikë, Kuksi 72, Partizani 70, Tirana 68, Laçi 66, Flamurtari 38, Vllaznia 35, Teuta 29, Apollonia 25 dhe në fund Elbasani në kuotën e 14 pikëve. Mirë, ne do të nisim në fakt me atë që ka paraqitur skuadra korçare. I mjaftonte një fitore sot për të shpallur matematikisht kampion një javë përpara mbylljes së sezonit. Korçarët e konsiderojnë si titullin kampion më të rëndësishëm, sepse ndoshta fakti që u shpallën kampion në fund e bën edhe më intriguese dhe më të dashur këtë titull. Thyen rekordin e 5 titujve kampion radhazi në një fitore me Flamurtarin, ku disa sezone më parë ata kanë luftuar të dy për të ndarë
marrë titullin më të rëndësishëm të kampionatit tonë të futbolit. Njekim kronikën e gazetarit tonë Jeton Salimi, për atë që ka ndodhur dje në Korçë. Dhe më pas do të hyjmë në diskutime dhe detaje, por do të ndalemi shumë gjatë edhe tek festa e korçarëve. Skënderbeu ja del të bëjë histori në kampionatin shqiptar, duke përfunduar një nismë që askush më parë nuk ishte mundur dot ta çonte deri në fund. Korçarët me fitoren e djeshme ndaj Flamurtarit kanë siguruar matematikisht titullin e 6 kampion në histori, të 5 radhazi, 5 titujt e një pasnjëshëm, si askush tjetër në futbollin shqiptar. Dhe ky fundit ishte më i bukuri, pasi ndryshe nga herët e tjera, korçarët kanë vuajtur shumë për ta marrë kreun dhe për të nënshtruar rivalet, që së bashku me Skënderbeun e bën edhe më të bukur këtë sezon. Mungesën e goleadorit Pero Pejic, jo se e zgjidhi në një mënyrë tjetër, duke zhdukur varësinë nga një lojtar. Mjafton të shohësh të golashënuesi më i miri kampioneve është Martins me 7 gola, për të kuptuar se ky ekip ka funksionuar më shumë se kurrë në blok, me një shpërndarje golash të atill që e ktheu lojën në skuadër armën më të fortë. Në ndeshjen e djeshme ndaj Flamurtarit, skuadra vendase dialogoi gjatë me portierin Blonjat, përpara se të gjente rrugën e golit. Fillimisht ishte Lila që provoi të shënonte, por pa mundur dot të realizojë, ndërsa në minutën e 10 ishte Berisha që humb duelin me Xhelilaj. Në të 20-ën ishte Liridon Latifi që kërkoi të çelte rezultatin, por edhe një herë gardiani Blonjat ishte në gatishmëri. Por në të 40-ën Latifi e fiton duelin me Xhelilaj duke bërë që të shpërthejë festa në stadium. Buvalu përpoqë të trazonte shpirtrat e korçarëve, por traversa i mohoi golin, ndërsa në fillimin e pjesës së dytë ishte Blendi Shkëmbi që tronditi traun. Korçarët vijojnë dialogun me Xhelilaj, ndërsa Latifi humbet një tjetër duel me portierin e të 53-ën. Francezi Buval ka në këmbët e tij rastin ideal për të barazuar ndeshjen, por do të dëgjuaj jashtë, ndonse ishte i vetëm përballë Shehit. Por në sekondat e para të shtesës, Bernard Berisha do të bëjë një lëvizje të shkëlqyer drejt fundores, ku do të pasoj sakt në qendër të zonës për Lilajn, që gozhdon topin në rjet. 2-0 dhe festa ka filluar. Një fest që do të zgjasë një javë, deri në kur urrëzimi zyrtar të kampionëve të vendit, Skënderbeut. Kemi ndjekur kronikën e cila fliste më tepër për anën teknike, pak më vonë do të anoncojmë edhe materialin i cili na fut më në detaje me intervistat, prononcimet, por edhe atmosferën festive që u zhvillua dje në qytetin e Korçës, edhe pse në fakt festa zyrtare do të bëhet javën e ardhshme, edhe pse në fakt Skënderbeu ka ndeshjen transfer në Shkodër, po ndeshja do të luhet në Korçë, pikërisht për të krijuar këtë atmosferë pranë tifozave korçar. Ishte e parashikueshme, e mendoje zoti Basha Skënderbeun kampion këtë sezon apo kisha ato pikpyetjet e tua në fund, si të gjithë ne në fund fundit? Jo, realisht, nëse Tirana do të fiton të derbin, do të kishe qenë një muzikë tjetër, mendoj unë. Po, me të shpotregon, me shtërguan javë të fundit, Korça meritoj kampionatin. Dhe unë e përgëzoj Mireli, Mireli Osen, mikun tim, për këtë rezultat, për punën ti të shkëllqyshme që ka bërë me këtë ekip. Një disa lojtarë që brapojnë, punojnë, nuk në kundërshtim me ekipin e Tiranës, janë shumë general, këto janë gjithë ushtarë, dhe general është vetëm treneri, dhe bëjnë detyrën që kanë si profesionistë vërtet, dhe kanë arritur këto rezultate. Gjithashtu, normalisht, unë duhet të bëj komplimente edhe për ekipin e Kukësit Partizanit, sepse ata kanë arritur rezultate fantastike. Edhe për zotërin që është treneri i Tërbunit, është një gjë fantastike që vjet në Super League. Ndërsa për Tiranën kam fjalë për thonë kur do vi momenti, do vi momenti dhe diskutojmë gjatë ata generalet, ëh. Korça e meritoi. Korça e meritoi. Tregoi stabilitet, tregoi një ekip me mentalitet fituesi, një ekip që diti të orientohet dhe në situata të vështira, që nuk ra kur në panik. E filloi jo mirë, e rigjeneroi hap mas hapi situatën. Arriti këtu ku arriti, komplimente e kanë merituar. Çfarë kishte Skënderbeu më tepër se Tirana, Partizani dhe Kuksi që fitoi këtë kampionat? Nga ana formimit të një skuadre, nga ana teknike, them. Mendoj që Skënderbeu ka vite që e ka ndërtuar skuadrën, edhe që të arrish të bësh i suksesshëm në ekip futbollit do shumë vjet. Do shumë vjet dhe do shumë mentalitet, jo vetëm profesional, por dhe qytetar shumë. Dish të menaxhosh një skuadër futbolli është një art në vete. Mendoj që Skënderbeu i ka themelet, ka gati 5 vjet. Gradualisht, nga viti në vit, arriti dhe forcon të mentalitetin që kjo skuadër është gjithmonë për titull dhe arrin të bënde këte diferencë. Dhe ky vit, që ishte nga vitet më të vështirë të saj, sepse ky kampionat ka qenë komplet ndryshe në mentalitet apo ndërtimin e disa skuadrëve të fuqishme, arriti duke mbajtur këtë presion të madh, duke pas shumë luhatje,
por në fund tregoj që është me tërmend një skuadër e mirë organizuar, një skuadër që ditë të jetë kampion, ditë ketë mentalitet për të arritë suksesin dhe arrin të na japi të gjithëve shembull që ky shembull ne duhet ta ndjekim. Skënderbeu, arriti të menaxhonte më mirë situatën apo realisht kishte skuadrën më të mirë? Ja, është vërtet dhe këto diskutime të cilët i bëri njerëz, un për mendimin tim i jap vlera skuadrës së Skënderbeut për grupin si ka ruajt, sepse ka disa vite si e ruan bazën dhe është shumë e rëndësishme të ruash bazën. Ky Chelsea i suksesit, ky që bën diferencën me të tjerët. Edhe qetësia të cilën e ka si skuadër, sepse kur fiton 4 trofe, rresht normalisht e ke një qetësi dhe nuk je me presionin ose me mundimin siç kishte Kuksi, për mua se ishte favoriti kryesor. Dhe ndeshja kryesore të cilën e bani dallimin Skënderbeu ishte po ajo ndeshje ku u zhvilluan Kuks, ku për mua tham aty e mori titullin në fitoren e Kuks, sepse ajo ishte një ndeshje më delikate të cilën e menaxhoi me këto të cilat un thash, me forcën e grupit të cilën e ka krijuar dhe Mireli me punën e tij, por edhe me bindjen sepse ato i kanë tashmë 4 kupa dhe 4 kampionate dhe qetësia si tregune në fushën e lojës. Dhe një pjesë kryesore për sa i përket asaj ndeshje, se un mund ta quaj Chelsea në kampionatin të Kuks, ajo të Korçës ajo ndeshje. Ishte sepse Kuksi kishte një presion shumë të madh. Edhe ai presion i madh që kishte e tregoi edhe në fushën e lojës me gjeste si treguan sportistat në fushë me nxitimin në veprimet ku ishte determinant mënyra se si munden këto për me tregu vlerat e tyre dhe kjo ishte ndeshja ku fitu titullin. Për sa i përket ndeshjes me flamurtarin që zhvilloi këtë javë, tham ishte një ndeshje e cila një ndeshje e rrallës për me shiu dhe me paraprgatit festën që do zhvillohet javën tjetër. Megjithatë, më vjen mirë që javën tjetër sepse na kena pasi traditë Shkodra me Korçën të shkojmë shumë mirë dhe ta festojmë të dy së bashku në Korçë. Ha, gjë e mirë. Demiraj, çfarë do të vlerësojmë më tepër tek skuadra e Skënderbeut? Tashmë është zyrtarisht kampion, po si Chelsea-n e suksesit, të një skuadre që e ruan themelin, ruan një trajner që dhe ai thyen rekorde, 3 tituj kampion radhazi pa lëvizur nga një skuadër që në fakt është një çudi për Shqipërinë, po që është një gjë normale e sukseseve që kanë dhënë shembull bota. Përveç të gjitha opinione janë dakord me çfarë thon paraforcët e mi. Edhe unë duhet të mendoj që është një menaxhim që i bërë prej klubit, prej presidencës, përfshi dhe stafin drejtues, trenerët, që atë gjë që nuk e kanë bërë ekipet e tjera, ata janë një ekip, një klub që nuk kanë kurrë panik. Kanë ditur të menaxhojnë mirë situatat e vështira tyre që kanë pasur, i kanë zgjidhur me qetësi dhe me shumë diplomaci. I kanë lojtarët e duhur, ata që të nxjerrin kampion, që janë mësuar dhe kanë një grup prej 5 vjetësh. Dhe në momentet decisive, kur kampionati filloi dhe po bëhesh diçka në pikpyetje, ata treguan që për dalë kampion duhet që të jesh dhe lojtarët që dalin kampion. Kaja, po të ndalemi pak tek Skënderbeu në anën gazetareske tani, jo në anën tekniko-taktike që folën trajnerët. Skënderbeu që është ankuar këtë vit, dhe për padrejtësi është ankuar sikur po e dëmtonin, etj. Po Skënderbeu që në fundit arriti të i kthente të gjitha në favor. Në një garë ka shumë element brenda. Një nga këto elementet ka qenë edhe ajo që thoni juve, pra ankesat që janë bërë dhe mendoj se kam pasur të drejtë, por nëse s'do bënin ankesa, mendoj se do të ishte një punë e mangët e tyre në ecurinë e mirë që kanë. Midis të tjerëve që thanë miqtë këtu në studio, unë do të vlerësoja një vertikale të suksesit të Skënderbeut, do të thoja një vertikale menaxhimi, sepse sot është e vështirë të menaxhosh një skuadër futbolli, kryesisht për anën ekonomike që kërkon një futbolli elitës. Dhe Skënderbeu ka thyer shumë tabu në këtë kohë, që nga bashkia, por i pari, mendoj, është presidenti Takaj, ai që i ka dhënë gjithçka që i mungon futbolli shqiptar sot, kuptohet që një skuadër kampione është kampione dhe gjithmonë duhet të flasim si kampione, se gjatë rrugës edhe ajo ka pasur mangësi që edhe mund këtë gabuar. Dhe titulli kampione është i merituar, atëre... Titulli është i merituar dhe e ka marrë një javë para, ju e përmendët në hyrjen tuaj, që është një javë para, janë shumë detaje, për shumë një javë para se të mbyllet kampionati, shpallet kampionja, përvijohen dy skuadrat që do të zbresin nga kategoria, përvijohen dy skuadra që do të luftojnë për Evropën, edhe ikën Tirana nga lufta për në Europë. Këto ishin detajet e kësaj jave, një jave bukur, një jave mirë, një jave cila i pati të gjitha brenda,
Një javë e cila e bëri Apollonin të qahaj në kuptimin figurativ, jo se kam Elidonin këtu, por një Apollonin që, më falë se devijova pak nga pyetja, po një Apollonin që tregoi diçka ose pati një zgjim që edhe ne na thonte që shikoni se futbolli nuk luhet vetëm në fakt kjo ka bërë garën të bukur, fakti i rivalitetit zajmi të kreut të kampionatit mes katër skuadrave që gjithmonë e kanë mbajtur kampionatin në tonus dhe në energji, por edhe ajo lufta që Apollonia ngacmoi për mbijetesën nuk duhet mohuar që e bëri kampionatin intrigues dhe të lezetshëm. Unë e dëgjova me shumë vëmendje sepse duke qenë që jemi pjesë të në mënyrë sistematike në fund të javë me personazhet. Ekipi Skënderbeut unë gjykoj që në këtë sezon duhet, pra ekipi Skënderbeut duke përfshirë 4 sezonet, por në veçanti në këtë sezon duhet marrë si model se si mundet krijohet ajo që tha pra dhe ne si skuadra, se si në vite krijohet, ndërtohet dhe mbahet. Në titulli i këtij edicioni ka dhe një lloj kështu sinkroni, pra në CDV më re, në të gjitha vendet e rëndësishme të Europës, paktën në Spanjë, Itali, në Angli, ashtu si dhe Skënderbeu këtu, kanë mundur të sigurojnë skuadrat më të mira, kanë mundur të sigurojnë 2-3 javë përpara. Nëse do të referohemi pra dhe kampionatëve për të bërë një lloj analogjie sportive. Por ky do të konsideroj kampionatin me më shumë merit që Skënderbeu ka fituar, për faktin se rivaliteti ka qenë mjaft i madh, lojë kanë qenë disa skuadra kryesore, pra Kuksi, Partizani, Tirana, madje deri në fund. Dhe ajo që ka meritën për këtë skuadër është sepse ka ditur të triumfojë dhe të marrë rezultate dhe pikë në transfer. Mos harojmë që Skënderbeu është skuadra që nuk ka asnjë humbje pra në fushën e tij, madje ka rreth 7 fitore, duket, në transfer, çka i ka dhënë mundësinë, pra se dihet që skuadra që fiton transfer, skuadra më e kolau duhet. Kur fiton dhe merr pikë me rivalin direkt, atëherë je më shumë të privatë. Duke qenë që kanë ndjekur edhe Dalvivo këtë skuadër, nuk ka dhënë rancin për të dhe disa ndeshje, kështu që sepse i referohem një skuadër e cila hoqi një trajner i cili duhet vlerësuar, për faktin kemi edhe një grup trajnerësh këtu që unë është në shijet e mia kur triumfi vjen nga një trajner shqiptar. E kam pra kam mjep një lloj kënaqësie, aq më tepër kemi të bëjmë me një brez trajnerësh me moshë të reqi po dominojnë në një farë mënyrë në stolet e kampionateve shqiptar, duke përfshirë Maganin që vjen shumë keq sot, që është larguar, një trajner me një kontribut të madh në futbollin shqiptar. Por tek Skënderbeu, natyrisht duhet vlerësojmë Josën, por në radhë parë duhet vlerësojmë njeriu që e krijoi këtë skuadër. Edhe mendësinë që është dhënë tek Skënderbeu për ta mbajtur grupin, për ta mbajtur trajnerin, sepse skuadra si në Shqipëri funksionon që del kampion dhe largohet nga stoli, nuk funksionon që del kampion dhe qëndron. Natyrisht. Sepse pra, Josa kur ka del kampion të Tirana është larguar me një herë në sezon. Jo, pra për treguar për dhënë diferencën. Kjo bën atë pra njeriu që krijoi këtë skuadër para 4 vitesh që është Agim Zeqo. Një personazh shumë i rëndësishëm me një kontribut me një strategji të largët pra. Nëse do të bëj prapë një krahasim kërkoj falin duke një ndër meritat që ka Juventusi, i klubi italian i cili sot e kemi në finale, erdhi nga Serie B. Pra një farë mënyrë dhe Skënderbeu erdhi nga një lloj e di mirë se si erdhi. Dhe vit pas viti, hap pas hapi, krijoi një fizionomi, një skuadër e cila dhe një ndër elementët kryesor, përveç se mund të diskutojmë më pas, është strategjia që ka përdorur drejtuesit, trajneri, klubi në tërësi. Ka një stadium që në fund fundit ofron një mundësi maksimale për zhvilluar një ndeshje futbolli, që është problem tek ne. Po kështu dhe Juventusi, një ndër elementët kryesor që ka kjo skuadër, përveç strategjisë, lojtarëve të marr, është edhe stadiumi i ri që kanë krijuar. Pra për të treguar një element. Kurse tek Skënderbeu largimi Peçit nuk u ndje. Pra një lojtar me një potencial me 20. Për të qenë sinqert, nuk ndje. Me një potencial me 20 gola në kampionat. Pra nuk e ndjen skuadra s'është kampione. U ndje dhe largimi Peçit dhe largimi Ulaikës. Jo, po nuk diskutohet. U ndjen pavarësisht se sa. Do ishin vështirësit që kaloi Skënderbeu. Sot zoti Basha. Prapë do shkampion. Sepse Skënderbeu pavarësisht se është kampion. Po, është kampion, është kampion, po pati vështirësi të vaja. Se do të tregoj një kuriozitet. Nëse pas në parë dhe pas në nëse ne do t'i referohemi. Se po e zgjas pak bisedën, por nëse do t'i referohemi golë shënuesve të Skënderbeut, ne nuk e kemi pra skuadrën kampione me golë shënuesin më të mirë. Kemi golë shënuesin më i mirë të Skënderbeut është 7 gola që është Martins. Kemi dy jo.
Pra, por treguar, por dhënë një detaj pak interesant, pra kemi dy lojtar me nga 6 gola që janë dy lojtar, pra Petër dhe Sefa, dhe 3 lojtar me 4 gola, Progni, Shkëmbi, por treguar, pra pjesa tjetër, këto 3, bëjnë rreth 30 gola nga 6-10 që ka shënuar Skënderbeu. Pjesa tjetër shënuar nga lojtarë tjerë. Por normalisht pak ashtu, kjo është e veçantë e Skënderbeut, grupi. Mirë, por treguar që një farë mënyre. S'kishte një page, po pati grupin që shënoi ka shënuar 50 ka shënuar 55 gola, e ka pasur 20, është plus 35. Me fjalë grupi i bëri golat, pati një page, unë di fillimisht si sot edhe Nesti, por gradualisht Nesti sipër skuadrat janë si puna tyre agregateve që me të ecur gradualisht, me fjalë sa nisen, pastaj kur ecin janë edhe Skënderbeu, ndoshta në aspektin e golashënuesve. Peç natyrisht ishte pikë referencë e sulmit, por duke qenë grupi e skuadra apo Jonesta, nuk e di. Ardhja që mori Skënderbeu kësaj, ishin disa ardhje që bën diferencën. Duke pas parasysh që Berisha po bëhet një nga lojtarët më interesant dhe më të kërkuarit në Australi, në kampionatin shqiptar, me atë çfarë po bën fush. Me kur shkoi shkoi shumë dilema, të mendosh. Me Progrin arriti dhe solli diçka më shumë. Po Martins brazilianin, pavarësisht se nuk ishte më e mirë mundshme, por arriti solli një lloj stabiliteti, duke marrë edhe lojtarin tjetër Maqedonas fazën e dytë. Domethënë, ka qenë një pavarësisht sa ka qenë një Skënderbej që kishte një fizionomi loje dhe kishte një qartësi në lojën e futbollit. Është nga një nga katër ekipet e kryesuese ose që ishin gjithë kohës për dalë për titull kampion, që kishte një filozofi dhe luante futbollin që kërkonte, që dinin ta luanin ato dhe kishte ku do shkonin dhe dinin çfarë kërkonin. Dhe kjo është ajo që bën diferencën në futbollin shqiptar. Sepse Kuksi sigurisht kërkonte titull kampion, por loja Kuksit ka qenë e varfër gjatë gjithë kohë, duke pas një pikë referimi vetëm Peshit që nuk mjafton për dalë kampion. Tirana ka qenë një nga ekipet që nuk e kuptoi kush ka qenë filozofia e lojës dhe sot e kësaj ditë që po mbaron kampionati. Ka pas gjithë kohës një çorganizim të skuadrës për dalë më të mirën në fushë. Partizani sigurisht ka qenë gjithë kohës një ekip që më shumë ka qenë në siguresa sesa për të marrë maksimumin e ekipit. Domethënë, gjithse kush ka pas një filozofi loje, po për dalë kampion duhet prodhosh shumë. Dhe këtë diferencë po diskutoi Bell. Arriti me sukses kaloi dhe bëri një provim shumë të fortë në fund kampionati. Mirë, shikojmë se çfarë ka ndodhur dje në festën e Korçarëve pas fitores 2-0 me Flamurtarin. Njëkohësisht ndjekim edhe intervistat e protagonistëve kryesorë të skuadrës korçare, të cilët me shumë legjitimitet shijojnë titullin e 5 radhazi kampion dhe festojnë me një tifozëri e cila ishte shumë në numër dhe besoj do të ketë akoma më shumë në javën e ardhshme që do të festohet zyrtarisht dhe do të ngrihet trofeu në Korçë. Manita i dedikohet qytetit Korçës, tifozëris. Skënderbeu është gati për si vjet, me kënë që të paraqitet shumë denjësisht dhe me pak fat do arrim aty ku s'ka arrit në ekip shqiptar. Fakti është fakt, kështu që është gjë shumë e gëzueshme qoftë për mua, qoftë për futbollistët, të cilët kanë arrit 5 herë radhazi këtë titull. Kështu që ne duhet jemi shumë të kujdesshëm tash për ta ardhmen se çfarë do të bëjmë. Nga pak ishim përgatitur, domethënë nuk na erdhi surprizë. Dhe kur para përgatitesh nuk është se ditën e fundit ndjenjë diçka të veçantë. Megjithatë kur e mendojmë se thellë, e ndjejmë që në fakt kemi bërë historinë dhe ndjejmë kënaqësi të gjithë, një kënaqësi të veçantë. Kemi 2-3 vjet që na ka ngel peng pjesa e Evropës dhe është e vërtetë që duhet të festojmë fitoren e kampionatit të 5, por ashtu si presidenti dhe trajneri dhe ne lojtarët kemi dëshirë dhe kemi piksionim që të vazhdojmë të bëjmë histori edhe në Evropë. Gjithë tani janë dakord që Skënderbeu ka dalë kampion dhe më bëhet qefi që kam qenë pjesë e këtij suksesi, mund ta them, pasi është një nga kampionatet më të vështira. Kanë qenë mendoj të katra ekipet duke futur edhe Laçin 5 që mund të rivalizonin deri në fund, po siç dihet i forti fiton. Por rëndësi ka që fituam titullin e 5, hym në histori, domethënë emocione pa imagjinuar.
Po në gjithmonë kur hinë fushë, hinë me një qëllim shumë pasër, të jep më të mirën time dhe të knasht të gjithë tifozët, që se fundi luhet për tifozët. Rikthehemi në studio, në fakt shikoj që tifozët janë kthyer, edhe pse në një moment të caktuar pati një ide që tifozët janë ngopur nga gjithë këto tituj kampion, janë të velur, aty është kampion do të thotë. Pra na i ofron Korça. Ne ofron që Mustafa derbin, pra takimet derbit fundit. Po mos harrojmë që na edhe Kuksi na ofron, edhe Kuksi, edhe Lushnja dje, edhe nuk e dim Puk. Edhe nuk Puk është jashtë Korçës. Pra ka tendencë për të ofruar. Po, edhe në Fier, por duke parë që edhe rezultatet e ekipit kanë qenë ato më të mira të mundshme, sepse janë shumë ndjeshëm ndaj rezultateve, po që janë një qytet shumë sportdash që futbolldashës. Që jetojnë për rezultatet e ekipit. Shiko, unë mendoj që sa më shumë forcohet kampionati shqiptar, që më bëndoj që duhet të bërë me pa tjetër të forcohet, por nuk është që të bëndë të dëshirëm tonë, sepse janë parat ato që bëndë që ngrenë ekipin dhe të bëndë shumë të mirë, aqë më shumë të mbushën stadiume tonë. Për shumë, Korça është një nga vëndet që po të shkosh luash futbol në Korçë, të jep në esin e një vëndi si kur luan në një fushë jashtë Shqipërisë. Do më dhe nga ambienti, nga fusha, tjere, janë shumë komponent që të bëndë këtë knajsin në stadium. Do më dhe që njerëzit afrohen sa më shumë duhet të mua duket sikur më ngrohtë është Korça se sa Elbasani që ka dhe stadiumin më po më të mirë. Jo, se a jeni dakord me mua, ka një ftohtësi në Elbasan. Jo, po nuk kemi pa dhe diçka, nëse Elbasani do filloj të krijojë një ekip për kampion, do ta shikosh dhe ti Elbasani sepse ne kemi pa Elbasanin sa ne kontare është ndryshe. Po jo, dhe kur doli kampion që stadiumi Elbasanit i vjetri u mbushte plot. Prandaj, kështu që sa më shumë të rritet niveli, që duhet me domosdo të rritet ky nivel sepse është për të mirën e gjithë tonëve, edhe për ne që jemi trajner, por edhe për gazetarët, por edhe për njerëzit të afrohen sepse futbolli është një sport që prodhon dhe krijon shumë efekte pozitive. Hapet gjeografia. Kështu që prandaj po sigurisht gjeografia sepse për këto kemi nevojë, ja për këto lloj stadiumesh apo është një stadium mbushen për shemb mbushen në Korçë. Pastaj në Korçë ka dhe diçka tjetër që ka dhe shumë femra në stadium që është kënaqësi tjetër më e madhe. Ka qytetërim sepse në stadiumet e tjera vijnë, por jemi më shumë gjinia maskullore. Unë nesër më falni meqense unë bajme se unë jam korçar, në fakt. Po çka se bënë me... Ta shjetë që dollet kampion për RTS, në? Jo, unë e kam të thënë që kur kam lindur, po problemet është kjo, shiko, në Korç, edhe para viti 90 kanë shkuar femra. Në Berat, unë kam kaluar feminin në Berat, e para viti 90 kanë shkuar femra. Pse? Sepse stadiumi në atë ko bëra një paralelizm, këshu, në atë ko të ofronte më shumë për femrat, i ofronte më shumë, ndërsa stadiumi sot femrat i largon, sepse sot ka një tifozeri e cila është tifozeri dhe ajo tifozeri duhet, por në kuptimin femërori i largon shumë femrat. Ndërsa më përpara, edhe këtu në Tiranë ka pasur femra që kur kemi qenë studenta që kemi ardhur nëpër stadiume, kemi parë e ndiheshim për shembull, na dukesh bukur, ndërsa sot është diçka e vështirë që të bëjnë gjërat e mira. Unë vazhdoj dhe jam me atë idenë që të bësh një diçka pozitive ose të arrisësh drejt suksesit, me patjetër duhet të kesh shumë mentalitet për ta zhvilluar këtë gjë. Dhe nuk mund ta bësh kurrë as me egërsi, as me urrëtie për kundërshtarin etj. Patjetër duhet të kesh dashuri për këtë punë dhe shumë qytetari për ta bërë. Unë mendoj që Korça i plotson këto aspekte që futbolli është fair play dhe Enkeleda jo pa qëllime ka bërë emisionin titulluar fair play. Pse mori Korça Skënderbeu mori kampionatin e 5. Një nga gjërat kuriozore ishte se e thyu Kuksin brenda sepse Kuksi e zgjodhi gabim të rifte Skënderbeut. Do ta zgjidhte me dhunë dhe rafi veten dhe nuk rafi Skënderbeut. Kurse Skënderbeu, me një ekip si Skënderbeu që tashmë unë pretendoj që këtë Skënderbeu ta shikojmë do zoti ta shikojmë edhe në grupet e Champions League apo të Ligës së Europës. Por ka tjetër mentalitet, është tjetër. Sa duan
ne mos ta pranojmë, është realiteti që do ta bëjmë me patjetër ta pranojmë. Që ka këtë ekip, ka një trajner të suksesshëm që ka 3 vjet që i tregon të gjithëve që treningu shqiptar është në rritje dhe ditë të punohet shumë mirë nëse të jepet besim dhe kohë, sepse nuk bëhet futbolli as për 6 muaj, as për 1 muaj, as për 1 vit. Që të bësh një ekip futbolli duhet 1000 orë taktik që përkthehet 2 vjet. Kesh një ekip në dispozicion. Dhe këtë filozofi unë mendoj që kanë vetëm për momentin vetëm Kocar. Ka ardhur momenti që ne të spikasim dhe në Kupat e Europës, në Champions League do të përfaqësohemi me Skënderbeun, në Kupat e Europës, në Europa League me Kuksin dhe ndoshta me Partizanin ose Tiranën. Si e shikon të ardhmen në këto kompeticione, sepse këto kompeticione ne i konsiderojmë më tepër burim të ardhurash sesa përfaqësime dinjitoze për vendin. Unë gjikoj që ose dëshiroj që ne përfaqësohemi densisht në kompeticionet europiane. Vazhdoj të besoj me aq sa shoh unë që në raport me jo me treningun, jam plotësisht dakord me zotin Gjoka që trenerësi Mireli ose etj. Dhe vetë zoti Gjoka kur është flamurtari, ka një nivel shumë të lartë profesional. Kam përshtypjen se sportistët akoma janë profesionistë në Shqipëri. Dhe në raport me profesionalizmin që fillon që nga përgatitja mentaliteti, që nga përgatitja fizike e tjera tjera, kemi pak diferencë me Europën që duhet të ndeshemi. Po si do qoftë, unë besoj që diferencë nuk e kemi vetëm në buxhet, po mendon që e kemi edhe në organizim edhe në buxhet nuk mund flitet që kemi diferencë. Super diferencë. Si nata me ditën, po kemi dhe kur na bie ai shorti për shkakun me skuadra që kanë buxhetin 3, 4 ose 5 milionë euro. Ishte Petrol Luli, që 6 milionë gjysë euro kundra flamurtare. Ishte Mutu e disa lojtar të tjerë kombëtarës rumune, diferenca ishte e madhe. Po shikosh diferencën, fal se gana profesionale. Ne mendojmë që sigurisht që ne kërkojmë të shumë përpara, po që tezës përpara, përveç se ne kemi filluar duke rregulluar stadiumet, duhet të bëjmë patjetër infrastrukturën e klubeve profesioniste që të arrisësh ti të ta krijosh këtë tamam një institucion apo një fabrikë, duhet më patjetër ti krijosh punëtorit vendin e punës. Akademia një më pak. Duhet klubi, duhet fidanisë ku prodhohet. Futbollistët shqiptar nga mosqenia në klub janë gjithkohës të allokatur dhe ndoshta nuk janë aq shumë profesionalë sa duhen në jetën private. Kurse ndërkohë që ti ke infrastrukturën, ke klubin tënd, ai vjen punë si një njeri që hyn punë. Por kur desha të flas për Tiranën këtu desha ta filloj më fal, ke defektet. Kështu që këto janë diferencat. Më vjen shumë keq për Maganin, unë e kam vlerësuar shumë. Paktën si njëri të ndershëm. Por puna matet me rezultat. Dhe ku nuk ke rezultat, e vetëm gjë e ndershme që të mbetet bësh pasaj është tikësh. Sepse ka disa momente një që e vetme gjë që të mbetet bësh është shpëtosh nderin dhe fytyrën. Dhe të shpëtosh nderin dhe fytyrën, do të thuash po, unë pranoj humbjen. Kjo është jeta në çdo aspekt. Nuk më vjen shumë keq për Maganin, por në fundit ky ishte fati i tij. U tregua më shumë tolerancë se ç'duhet, më i butë se ç'duhet. Unë jam brëndësit shumë gjërave në klub, di shumë, por ndoshta një herë mund të flasim më gjatë. Në klubin e Tiranës mungoi profesionalizmi, ç'do të thotë. E para, dy vrejtë kam vetëm për Gashin, që ishe shumë but dhe që duhet kishe pranu, si mas mendimin tim, dhe një trener për përgatitjen atletike. Për mendimin tim. Mirë, atëherë shkojmë në Kukës, okay. Të shikojmë konkretisht humbjen 4-1 të Tiranës. Do të thoshe që është një humbje surprizë, pak në këto shifra kaq të thella për një skuadër. E ke pritur këtë humbje me 4-1 jo, po që 12-0 e kam pritur. Mirë, humbja është tjetër gjë, po një humbje e thellë. Në fakt ishte e çuditshme, duke qenë se Tirana vetëm 2 javë më parë ishte një nga kandidatet të paktën që i mbeti Skënderbeut në luftën për titullin kampion. Ndjekim kronikën e Erion Shkëmbit dhe më pas hyjmë në detaje për problematikën e skuadrave të cilat hoqën dorë nga titulli kampion pikërisht në fund të këtij kampionati. Tirana merr një shuplak të rënd nga Kuksi që i shkakton një pokër golash në stadiumin Zeqi Vymeri. Veri lindorët hipotekojnë pjesëmarrjen në Europa League sezon arshëm, cili do të jetë rezultati final në Kupën e Shqipërisë. Pero Peçi gjurmëzon Bardhe Blut duke shënuar një triplet të golash në pjesën e parë. Bomber i Kroat vendosi shenjën e tij dhe në këtë sfidë, duke treguar të gjithë potencialin e tij si kputce arte superiores. Tirana zgjenia sërish, duke varur shpresat e sezonit të pikërisht te Kuksi. Për kryeqytetësit sfida nisi të bëhej malore pas vetëm 4 minutash lojë, ku Vilfor Hysa parakalon të gjithë mbrojtën Bardhe Blu për të shënuar golin e parë për Kuksin. Pjesa mbetur e fraksionit të parë ishte një dialog i vazhdueshëm i Pero Peçit me rrjetën e portierit Frashëri.
Fillimisht Atlarti vertikalizohet sakt në minuta 21. Shmangët e portierin Frashi përshënuar një gol mjaft të bukur, të parin personal dhe të dytin për Kuksin. Në minutën e 34, Peç përfiton nga një hezitimi mbrojtës së Tiranës për të lëshuar një trajektore perfekte, një gol model që sjell festë tek tifozët kuksian, që në korr brorasin emrin e heroit të tyre. Stamos mjaftonte formë shkëlqyre Peç. 2 minuta më vonë mendoi Debatik Curri për të dhënë shansin kroatit për të shënuar golin e tretë. Curri ndal një top me dorë në zonë, duke shkaktuar një 11 metrash. Peç tregohet i sakt në ekzekutimin e tij, duke kompletuar pokerin e goleve për Kuksin dhe të tretin personal. Miq të rishin në pjesën e dytë, por as Tirana nuk ka fuqi për të përmbysur një dizavantazh të tillë. Shtylla e Yushmerit në minutën e 49 është një shembull tipik që tashmë Bardeblut janë braktisur dhe nga fati. Golin e nderit për Tiranën e shënoi Ndikumana në minutën e 83, një gol dëshpërimi për një sezon të dështuar. Tashmë një javë përpara përfundimit të kampionatit, Tirana ul flamurin në Kanarisë dhe shpreson në një dhuratë të Kuksit në finalen e kupës. Unë jam shumë humbur për sot. Faleminderit për gjithë, për prezantin, për tifozat edhe për lojtarin. Sot është shumë bukur, more tre pikë, to është shumë mirë për Kuksi. Jemi tani pak afër me Europa, edhe pjesa para është shumë mirë, shumë bukur, to është futbolli evropian, edhe to është një modul të vazhdoj drejt. Tani, dorëheqja, ishte e papritur apo nuk ishte e papritur, sepse bëhet fjalë për një javë përpara mbylljes së kampionatit dhe që doli nga lufta për titull kampion nuk është se mësoi sot. Magani e dha normalisht dorëheqjen që mbas humbjes derbit të tretë, qoftë se kujtohet. 3-4 ndeshje para. E dha dorëheqjen mbas humbjes në derbi. Halili nuk ja pranoi. Jo vetëm Halili, po ashtu ishte dhe ambienti që nuk e pranuan për shumë arsye dhe unë mendoj që vepruan drejt. Sepse në fund fundit njeriu duhet i jepet edhe një shans tjetër. Shansi u dha, por thash Magani tani më duket pak zgjuar shumë mirë. Më fal, unë do shpreh. Më fal, për profesionist shumë i mirë, por mendoj që duhet të ishte pak më i ashpër së bashku me presidentin Halili, duhet të kishin qenë më të ashpër në raport me ekipin. Domethënë, ekipi duhet të ketë një ekip profesionist. Përderisa ti vjen për të bërë një punë dhe paguhesh për atë punë, duhet mirë, për këtë s'mund kujtohemi 3 javë të fundit. Tash sot po diskutojmë. Duhet të shërbesh si profesionist. Dhe ku fillon profesionizmi? Profesionizmi nuk fillon vetëm me një dy orë stërvitje pas dite. Sipas meje, unë kam jetuar dhe jashtë dhe kam pasur si bëhet sporti profesionist. Sporti profesionist duhet të jetosh dhe të mendosh gjithë ditën me sportin dhe për sportin. Pra lloj sporti që ushtron. Edhe sikur të mos bësh stërvitjen në mëngjes, do të zhvishesh dhe në orën 9 kur e cakton trajneri, ti do të dalësh ke fusha stërvitjes thjesht për të bërë 10 xhiro shëtitje rreth fushës. Kush faj Maganit këtu? Shikoj me një ndeshje. Po unë do ta bëj, kush do ta bëj? Murat, të fal. Ndërpres pak. Këtë do ta bëj trajneri në bashkëpunim me stafin dhe me presidentin. Kjo s'është bër. Kjo i heq çdo mundësi lojtarëve për të bërë dhe një jetë abuzive, diku natën, diku ditën, se mungon dhe infrastruktura. Duke krijuar ato që tha zoti Gjoka, infrastrukturën, dhe shpresoj që me stadiumin e ri që po bëhet. Do të jenë të gjithë infrastruktura. Tirana s'ka ekip tjetër. Shiko, Halili ka është kurs shërbitore po, dhoma të reja po. Halili është njeriu, po bëhet. Njeriu që jo ka sakrifiku, po është djeg, është coptu, është sakrifiku familjarisht për ekipin e Tiranës. Dhe vetëm për ato sakrificat që ka bërë ai njeriu. Këta djem që shumica për tyre nuk e meritojnë ta mbajnë atë fanell, duhet kishin dhënë maksimumin. Jo vetëm që janë profesionistë dhe paguhen, po thjesht edhe për atë president. Edhe për atë trener, duhet të kishin lënë shpirtin në fush. Shiko, futbolli vërtet luajn meshkuj futboll, po aty në fush duhen burra kur luajn. Jo po shkojmë Laç, o po shkojmë Kukës edhe fillojnë, o po shkojmë këtu po luajmë aty. Hyet në fush dhe lehet shpirtin në fush. Fusha luajn 11 burra ku në 11 burra. Kjo është një pjesë e shpirtit. Pjesa e dytë është të menaxhosh dhe të fitosh nesër. Të menaxhohet situata. Sepse nuk fitohet çdo gjë duke lënë shpirtin. Dakor. Unë kam për lojtarin. Sigurisht lojtari drejtohet nga trenerin, mbas skemave taktike etj etj. Që ju i dini më mirë se unë dhe këtu nuk guxoj të hy. Por flas unë si lojtar, po ti isha unë si profesionist ose kur unë kam bërë sportin, e kam bërë si profesionist. Që do të thotë, do hy dhe do bëj për ditë më të mirën. Nuk mund të thuaj pse thash general, nuk mund të mendosh që un jam lojtar i mirë dhe po hy për los sot. Magani, më duket afish me deklaratat tani. Nuk mundesh. Një para fundit kemi gabuar në merkato sepse ne kemi general, do të kishim ushtar. Nuk mundesh që të hysh në fush
vetëm mendosh unë jam lojtari mirë. Lojtari mirë kur je kur bën 10-12 kilometra në ndeshje, lojtari mirë kur je kur jep çdo gjë që ke për të bërë diferencën me tjetrin, sepse ku kuptohet kur je lojtari mirë ose lojtari keq, kur bën diferencat. Kjo nuk ka ndodhur dhe faji natyrisht është Magani. Ja, i pari. Ja, nuk honestisht, ne flasim pak për sa i mori për linjën tuaj. Shikoj. Edhe një herë, unë e di ku është faji sepse ka shumë arsye. Por përderisa Magani mori për sipër, duhet ta thonë, duhet ta thoni ku është faji. Nuk mund të ketë pas trajneri. Që çdo njeriu t'i lën pjesën e vet. Unë mendoj, e para herë është që është kënaqësi herë të kesh lojtar sa më të mirë në ekip. Unë personalisht si trajner që jam, ta kemi ekipin kompletum me shumë lojtarë të mirë. Me kështu Tirana e kishte më të mirë. Është kënaqësi që në fillim të stërvisjes apo në fillim të menaxhimit të skuadrës. Për mua që të menaxhosh një skuadër futbolli si trajnerës, me staf, me futbollistë deri te punëtori fushës është virtyt për ta arritur, për ta bërë atë që duhet më bë. Po që të kesh skuadër lojtarë të mirë është kënaqësi. Unë mendoj që është kënaqësi dhe pretendoj që ndoshta në të ardhmen të kem përsëri një ekip që të ketë sa më shumë lojtarë si sot. Është kënaqësi. Unë mendoj që do të thoshë diçka. Suri, Bulku, Elis Bakaj, Muzaka. Është po të marrë Morina. Siç kanë pasur ke Vlora, një grup lojtarësh në 2000. Dikumana ka hata. Dikumana ka hata. Tani kjo që ka Beci Taku, vetë Gerata e si bën Magani le të kuptojnë aty se ato nuk kanë marrëdhënie të mira. Nëse ato janë probleme. Unë mendoj që Tirana nuk është se për mendimin tim, nuk është se ka bërë një kampionat keq, po të kuptosh që Tirana si vjet u krijua, si ekip, vjet ka qenë në një situatë shumë të keqe. Më të keqe në këtë histori. Dhe të jesh në luftë për titullin kampion deri 2 javë para se të përfundojë kampionati, duke ditur që një ekip i ri i krijuar këtë vit, të gjithë ato janë vërtet janë emra të mëdhenj dhe figura të pikatura në futboll. Por them se ka bërë një kampionat pozitiv. Por në momente decisive vendos qoftë un kam parë disa ndeshje shumë mira që kanë bërë dhe ka marrë dhe humbje të pamerituara. Megjithatë, do të kjo humbje sot. Deklarata e Maganit sot, e vënë pikë pyetje marrëdhënien e Maganit me lojtarët apo mendoni që nuk ka lidhje kjo gjë? Ka bërë, shikoj, ka një gest në false fola, kështu që është një gest që është duket që ka një çarje se vetë deklarata e Maganit tregon që edhe nesër kur ka shikoj, unë më falësh Murat. Edhe nesër kur ka punuar për shembull që ka dalë në kampion. Magani është i burri mirë dhe është tregu zot mirë. Mirë, je burri mirë, ne trajneri mirë, shikoj. Kampionatet apo? Shikoj, ai Goleta mori fund për çfarë? Po mirë, pse s'duhet të rishë një? Duke mos pretenduar që njëo të gjitha, por për aq sa njëo, asnjëherë nuk themi edhe te Skënderbeu që sot doli kampion, probleme ka. Po sigurisht. Dhe nëse s'ka probleme, shikoj, dhe problemet ndahen. Mund të jenë probleme në trajning, mund të jenë probleme në menaxhim, në marrëdhënie të tjera. Por që këto ishin probleme, kjo është e keqja e trajnerit. Ne i themi koka turku ose kurban kur shkruajmë ndonjëherë. E keqja është se mlidhen në një pikë, pse është pozicioni i tyre. Por jo se të gjithë fajin e ka Magani. Magani për mua ka bërë është treguar profesionist, e mori për sipër. Ai e mori për sipër, jo se ka 4 ndeshje, vetë shikoj. Gjë më të mirë që ka bërë, që ka marrë për sipër. Për sipër, po pra, 4 ndeshje përpara e mori për sipër dhe është treguar tamam profesionist. Por Halili me atë zemërqirsin, ndofta edhe për mos patur në një çarje, nuk e di si ta kemi. Jo, ne konsideruam si veprimin më të drejtë qendrimin e Maganit në atë moment kur humbi 2-0 në derbi ishte. Po, ishte i drejtë. Unë kam një mendim pak më gjerë. Duke qenë që aq më tepër që jemi këtu dhe jetojmë çdo ditë, unë kam një mendim pak më gjerë. Pra jam shumë dakord me çfarë thonë, detaje faji këtij apo jo. Unë gjykoj që duke u nisur Skënderbeut, pra një skuadër, siç tham që e projektuar me një strategji nga njerëz të cilët erdhën këtu, trajnerë, lojtarë të marrë me radhë deri tek stadiumi, deri tek mjedisi që krijojnë, unë gjykoj që disa klube qendrore të kampionatit shqiptar, duke referuar një prezantimi më së të dobët në këtë edicion, unë gjykoj që duhet startuar nga e para gjithçka. Pra, nëse do të shikojmë, sepse edhe Laçi, një skuadër deri dje problematike, model se si mund të organizojë një ndeshje, si mund të fitojë një ndeshje, se si me lojtarë që nuk kushtojnë shumë, pra është një skuadër shumë modeste. Kurse në këtë sezon kemi dështim të flamurtarit. Kemi dështim një farë mënyre jo bindës Partizanit, pra nesi i përshkroj mirë. Aq më shumë Tirana, aq më shumë shoh Dinamën që i shpëtoi mos binë kategorinë e dytë, pra edhe Shkodra, Vllaznia, pra. Unë gjykoj që ka ardhur momenti, president, njerëz, stafe të mblidhen dhe të fillojë një lloj strategjie. Fillohet sot për ta marrë pas disa viteve. Pra një farë mënyre nuk mund të vazhdojmë sot për sot dhe të presim rastësia. Që është durimi. Pra mundësit këtu, sepse hidhet para,
hidhet para, ka dëshirë, ka pasion e gjëra, por gabohet në mercato, gabohet në lojtar, gabohet në trajner. Ne kemi skuadra që kanë ndryruar, kanë 2-3 trajner pra në këtë edicion. Gjykoj që duhet filluar, pra ka tentativa, për disa thotë që në Shqipëri mund të jemi vetëm 7 botë, që gjithë skuadrat e kampionatit Superligës, 10 kategorisë së parë, servitën Tiranë. Pra nuk kanë fushat e tyre, nuk kanë mjedisat e tyre. Kuksi gjithë këtë skuadër, skuadra jeton me skuadrën një herë në dy javë. Ndërkohë që nuk kanë ndjeshmërinë javore të lojtarit, nuk kanë ndjeshmërinë e trajnerit, pra janë detaje të që duhet filluar në mënyrë absolute. Vili, a mund ta bëjmë pak bashkëbisedim, të lutem ke prekur një detaj që ndoshta ja vlen ky emision, besoj se është i nderuar. Në këtë që përmendët juve ka të bëjë shumë edhe bashkëpunimi pushtet lokal presidencë. Jo, meqense ka ardhur nga poshtë në kuptimin që në Tiranë jemi to 10-15 vitet e fundit dhe i kemi prekur disa gjëra gjatë këtyre 25 viteve, të cilët në një farë mënyrë edhe e cënojnë futbollin. Për shembull, marrja në sqetull e skuadrave të superiores nga pushteti lokal, kur pushteti lokal ka 1001 probleme të tjera, e kupton? Dhe ne të mendojmë që të bëjnë këto skuadra me pushtet lokal, skuadrat sidomos të superiores, unë do të gjykoja në këtë kuptim që të kenë president dhe pushtetit lokal të jetë generator i presidentit. Sepse gjenerohen të ardhura në pushtet lokal, pushtet qendror, tani me hartën e re territoriale, me zgjedhjet e 21 qershorit, që zgjerohen bashkisë, zgjerohen më shumë edhe të ardhurat, edhe mund të ndihmohet skuadra, po mund të ndihmohet individi. Ky individ mund të ndihmohet me forma nga më të ndryshme ligjore, dhe ky individ mund ta bëjë, individet e bëjnë, nuk mund ta bëjë asnjë pushtet lokal. Skuadra e pushtetit lokal, Shkodra. Skuadra që mban pushtetin lokal, për shembull, të gjitha ato zbritën nga kategoria. Po kështu vazhdon dhe kategoria e parë ndoshta e ka e ke letra që. Është një kategori, një debat i madh. Patjetër po. Nuk dua. Por nuk ka një bashkëpunim si ky e ke ishte ideja ime, që nuk ka një bashkëpunim. Bashkia duhet të jetë një gancë për klubin. Nuk mund t'ja leju një klubin, traditën, historinë dhe gjithçka që mund t'jetë rreth klubit, t'ja leju një personin. Lutem se kemi eksperienca të hidhura. Kur edhe bashkia është një gangjë e rëndësishme, jo decizive, jo gjithçka pra nga bashkia, pra unë gjykoj që duhet jo një personit vetëm. Pra t'i leju gjithçka. Apo jo, mund t'jetë që... Por. Tashti, a mund pranohet që nëse du t'i referohemi Beratit, shkojmë dhe të shikojmë një fush dizastro që nuk mund luhet më futbol. Pra, uno, nuk është problem këtu të është. Nëse i mure veshin Gjokës, tha që duhet krijohet infrastrukturë, stërvitore. Pra, gjitha pra fillojmë. Sepse po u stërvitën në stadium, që është me 14.750 vende. I pari bashkis, ku shdo që do të vindë të merë të skuadrë, po për një, unë do të thoje, zotin, nga do të fillojsh, a do të fillojmë nga fusha njërë? Nuk janë njës me vizion për sportin këta bashkive, të njërës që vinë që marrin skuadrë, një farë mënyrë e dunë, sot për sot, të afrojnë, të marrin për zhurmë, një, dy, tre lojtarë, të kryen... Njërës që kanë shkuar në stadium, ku kanë bërë shkollën e lartë, ti kërkon që të ndihmoj sportin e... Unë ju referova pa dashje Juventusit. Një ndër sukseset e klubit. Ska lidhje bashkisë. Një ndër sukseset e klubit. Ku ishte? Po kemi gabim. Prit, se kam, nuk e lutem, le ta mbaroj pak. Një ndër sukseset e klubit ka qenë ndërtimi i stadiumit. Pra fillohet, në Shqipëri nuk ka fusha servitje. Gjithë skuadrat i ke liçeni. Gjithë skuadrat i ke internacionale. Si mund vazhdohet më? Pra, bashkia apo individi, nuk e di, por Jo, problemi unë mendoj që nuk ka lidhje fare as bashkia as pushteti lokal. Qofse ne duhet të bëjmë futboll profesionist, duhet ta kalojmë në privatizim vetëm ne biznesmen apo grup biznesmenësh. Ne si jemi primitiv Vlora, një kompani turke që do bëj plani i saj është dyshimi dhe bërja e një klubi elitar me qendër servitore etj. Nuk mund ta majë dot bashkia klubit. Qenia bashkisë, dhënia bashkisë klubin apo ndihma e bashkisë është gjithkohës minimale, e pavëmendshme, e pa ndryshueshme, domethënë është gjithë gjithmonë sot. Futbolli shqiptar do shpëtoi dhe do kthehemi në profesionalizëm vetëm kur pushteti lokal apo tjetër t'ja japi privatve biznes me përshko. Sistemi, gjithmonë ka. Është rasti Tiranës. Në momentin që në tetor, bashkia e privatizoi 66 me 33 me Halilin, privatin, është një fakt që duhet përmendur, duhet t'a falenderojnë të gjithë. Halili po bën një stadium, i vetëm. Sigurisht. Selmas Termosin. Nuk ka qytet sot dhe presidenti të bën një stadium. As Korça, as Shkodra. Si?
Pse ndodh ky fakt? Për sportin. Sepse do sporti. Do është private, do me stu për ekipin e Tiranës. Dhe nesër, fal, lutem, dhe nesër kërkon të bëj atë që tha zoti Gjoka, të krijojë infrastrukturën e ekipit profesionist me fidanishte, me akademinë, me gjitha dhe klubi mbas një farkohë të kthehet në rentabël, jo vetëm humbës. Po sigurisht. I vetmi klub, ky është koncepti modern i sportit i vim ke Juventus gjithoni. Po pra, po. Të bësoj këtë përpara Apollonia, besoj se ka pasur ligë Barcelona. Po. Ky është koncepti modern i sportit. Shikoj, ne mund të referohemi disa, ne mund të referohemi, nuk mund bëhet krahasimi Juventus, po i referohemi një lloj procesi që ka ndodhur me këtë klub pra. Se si erdhi pra, edhe ai sfishë nevojë. Ka fjatin brapa e njëjtë. Po nuk është problemi, unë shoh konceptin. Festa vetëm sociale, sepse ne e bëjmë gjithmonë vrejtje klubit, o bashkisë ose presidentit, dhe nuk nalen apo tek sportistat. Nëse unë jam sportist, nëse edhe me bashkinë. Fola për sportistë. Nëse edhe me bashkinë unë si sportist, bi dakord për këtë pagë. Bi dakord për këtë si jam i interesuar për mënyrën se si funksionon klubi. Pse mas më dhan maksimum? Flori, nuk është, kjo është nuk është ja, duhet më nalu shumë tek sportisti, shikoj, te sportisti. Duhet më nalu shumë tek kjo pikë, sepse është një mungesë e madhe profesionalizmi sportistave. Unë prega fillimisht ke sportistat e kanë. Është një mungesë e madhe. Është një mungesë e madhe. Edhe na duhet të punojmë si bëjmë rolin e trajnerit, si bindim sa më tepër këto këto shoqëtarë. Dhe ajo doni, po ajo është dhe ajo që thuat ti. Visi është saktë edhe s'po bëj asgjë. Atje privatin si e kanë frikën e pajnap maksimumit. Kjo është një koncept i keq sportist. Ideja ime ishte që, më fal, nëse ideja ime është duke marrë privati, duke marrë edhe siç përmendi zotëria zotin Alili, do të krijojë atë shpinë vetë dhe ai. Po ja se ka mendoj, dhe ai mendoj që kjo është e keqja, diferenca. Nuk do të investoj, nuk do të investoj për një vit, për dy vjet, por e mendon afat gjatë. Dhe kur e mendon afat gjatë do të bësh gjërat më mirë, do të bësh një nga një. Hapat më të. Dhe unë të pak të flasë në eksperiencë e ime, kam pasur ekipi qytetit Apollonia se ka një infrastruktur model. Model e ka? Në futbolin shqiptar. Ku ka kryuar aty restoranten, fusha stërvitore, palestre, hoteleri, restoran. Infrastrukturën e ka, po rezultatet si ka? Por këtu kishë ka ato disbalanca. Presidenti Apollonis ka thënë se nëse të gjithë ekipet do të ndërtojnë një shpinë, më ndërtohet një shtëpia, pastaj fillohet dhe ndërtohen bësh rezultate. Sepse ne kemi sot ekipe apo për Kuksi, Kuksi tani ka një shtëpi të saj. Doni. Po stërviten Tiranë. Doni, më fal. Ose se nuk ekipe po merr rezultatet Apollonia, prap dolën te kjo si diskutojmë më parë. Sepse nuk e ka një president si X ose Y si rrim mi kop. Ja, nuk është ajo, nëse ka rezultate, që Apollonia nuk është rezultat. Nëse ty dërimi shumë mbi kokë, do të thotë se s'ka besim. Jo, jo. Ka një problem, duhet të flasim realitetin. Presidenti Apollonis nuk e ka primare dalin e kampionit tjetër të lart futbollit. Nuk e ka primare dalin e kampionit. Nuk ka filozofi tjetër për të bërë një ekip elitar për dalë kampion. Dhe ne e dimë gjithë që të bësh një ekip sot për dalë kampion shkon kosto 1 milion 100 mijë euro. Mos po them dalë kampion, po mendoj kategori. Por kështu e mendon dhe kështu ka filozofinë çdo njeri, pavarësisht asaj që ai ka kompleksin më të mirë, që nëse ka sportist që shkon punë sot në ndërmarrje, janë futbollistët e Apollonisë që shkojnë ora 9 apo 10 dhe dalin nga. Dhe ai presidenti ka bërë atë infrastrukturë. Ora 8 darkës, mbasi janë edhe darkën, apo donë se ne kemi punuar të kryer Apollonia. Ka gjithë kushtet edhe kushte. Nuk ka filozofi për ta kampion. Nuk e ka filozofinë e Tiranës që duhet të jetë patjetër ka një duhet të jetë. Po nuk po them për me dalë kampionanesi. Unë jam të thon maç si diskutojmë edhe tash. Duhet strategjia. Ai ka ndërtuar gjitha. Ai ka ndërtuar gjitha. Tash ti un kur kam ndërtuar gjitha, ka gjitha ekipet e moshave, ka gjithë ato fëmijë si stërvitin aty. Ka bën infrastrukturë modele dhe nuk janë gjendë me madhës kategori. Duhet të hapi kualitativ pra. Ai do të folë rreth një çështje. Është ai momenti që investimet në vaj. Ne kemi detaj të rëndësishëm pak. Falë Murat. Duke qenë që përmendëm bashkë këto nuk do të hyjë sepse këtu është një kaos shumë i madh ky lloj koncepti i presidentit që sponsori bëhet auto president, pra ka një lloj koncepti shumë i madh. Nuk bëhet auto president, jo, një farë mënyrë. Ka një bord. Mundet. Pranohen në asamble ato vili. Jo, prit një minutë. Tirana po, po, kur me Tirana kanë me bord. Mundet të ligjë, do të ligjë. Asambleja klubit, pra dakor, nuk e hyj, por që ka mendimin që shpesh herë sponsorët vet bën shpallën vet auto president. Ndofta mund të jetë formale mbledhja e asamblesë, po. Do të them një rast. Duke qenë që ne kemi këto dy. Si rregull? Po si rregull? Do të thënë që ne kemi këto dy momente. Mos harrojmë që flamurtari i Nestit kohën më të lavdishme ka pas me bashkinë sponsorë. Mos harrojmë.
Pra, kemi edhe këtë lloj fenomeni këtu në Shqipëri. Duhet i dallosh këto gjëra sa. Zoni bashkia direkt sponsor, shikoj. Po më të lavdishme të çfarë? Zoni sponsor kishte. Fitoi kupën. Po më mbi. A fitoi kupën para 2 vjetësh? A ka qenë bashkia sponsor i Tirana? Tirana tani tani prit. Do kshëdërën për kategorinë, mendoj. Do të tregoj rastin iku bashkia ka një president me një mentalitet që mund ka lënë ka shoku. Stadiumi i transformuar pra në një stadium shumë modern. Me një mentalitet për të përgatitur një skuadër në të ardhmen. Shpresoj që të realizoj. Pra kemi dy momente që edhe me bashkinë paska rezultat skuadra, po edhe me këtë president në drysh nuk i referohem një vit, se një vit ka. Por shikoj koncepti që ka, mentaliteti që ka. Bili, historinë e bën njerëzit, dëgjo. Dhe nëse ne pretendojmë që kemi një kryetar bashkie që ka vajtur në stadium kur ishte student, që nuk e njeh fare, nuk e ka konceptin, por thotë më gjeti mua me sportin. Jo. Të lutem, janë detaje të cilat ndikojnë te trajnerët, të cilat ndikojnë tek sportistët, sepse ai trajner që shkon të drejtojë një skuadër, ka dhënë emrin e tij, ka dhënë dinjitetin e tij, teknik, moral, të gjitha. Jo, më dëgjoj ku është kjo. Nëse do flasim sikur, nëse i vetmi klub që ka shanse, mundësi është Apollonia, ju ju e krahasuat me Juventus. Gjogjo, kur ta bëj? Vili, e ka bën. Vili, të dëgjuam, sikur. Unë të dëgjova, sikur. Ole për Juventusin. Mund të pretendoj që shpresoj dhe uroj. Po bën ish Dinamon, po e bën prapë. Ç'a do të bëj? Kurse atë shpinë që thuat ku është Juventus. Në ato hapa jemi, nuk mund të bëjmë krahasim me Juventusin. Jo, më nuk e bëj krahasimet, mos pa keq kupto. Sepse e mendoj që ti nuk e ke keq kupto. Jo. E marr si pikë referimi dashur, një gjallë. Çfarë mund të presim? Mund ta marrësh vetëm për Tiranën Juventusin. Të lutem, mund ta marrësh për Korçën, por nuk e merr dot për domosdoven. Oj dashur, çfarë mund të presim? Unë ti e gjithë 5 vjet Tirana asnjë lloj rezultati. Partizani akoma në kërkim një klubi e të një fushë. Dinamon ka humbur ekzistencën. Atëherë çfarë do presim ne? Nuk mund presim më që akoma duhet një strategji urgjente e këtyre klubeve. Fal federatës që duhet të thonë ky fakt, stadiumin Elbasanit e bëri. Tenton të mbaj për zgjalli Qemal Safën, po i bën shkodrën. Stadiumi Durrësit dhe i Korçës janë dy stadiume që mund të luajmë. Atëherë, sepse ka skuadra, që ishte federata për infrastrukturën se federata bën një punë shumë mirë. Dhe unë e falenderoj Armando Dukën. Po ne duhet nderojmë Ritalinën që bëhet tek i vetëm i stadium. Absolutisht po, absolutisht po. Ky është dallimi i madh. Absolutisht po. Tash unë nuk do të përmend skuadra sepse absolutisht jam me meritën. Bravo qoftë, vjen mirë pra skuadra si Tërbuni, Ballçi me radhë. Por jemi në dy në një rast, në një rast ekstremisht që nuk shkon. Merit absolute, dier se mund të dalin në Superligë, por do t'i rikthehemi Ballçit, Byllisit me stadium që ka. Jam thuaj ti, pra strategjia në këtë klub mungon në mënyrë absolute. Kjo është më që tashmë në është sikur. Atëherë ku duhet të jemi ne bëjmë parë? Do të vimë në Superligë që do të organizojmë sepse pretendojmë që kemi fillojmë pra anë profesioniste. Po nuk kemi mundësi. Dhe menaxhon nga bashkitë. Dhe kur ke një menaxher në bashki që të merr nga rruga dhe të thotë, shikoj, ti do të drejtosh sportin. Kur ke një njerëz që nuk ka një vizion për sportin, nuk mund të presësh gjëra për sportin. Ndryshon në Tiranë, këtë që thot Murati që ka marr Ridalili, kjo është diçka tjetër se është qytet. Ridalili ka marrë në përdorim stadium. Po, në përdorim, shiko. Ndërsa me vendim të Këshillit të Ministrave, stadiumet në rrethe janë pronë të bashkive. Atë që ka bërë Koçokok Dhima. Dhe këtu në Tiranë pronë bashkive janë. Po pra pronë bashkive, po është më ndryshe kryeqyteti ka më shumë. Po që mastafën e ka federata. Se ka bashkia. Po ja unë jam kryetari bashkisë Vjenti, ti sponsor president që do të bësh një skuadër. Po unë do të them dy lojtar mos më merr dy lojtar dhe hajtë bëjmë fushën. Ta fillojmë me dhomat e shveshjes se po të diçka. Po mas po më kupton. Entuziazmi i madh që kishte Lushnja, 7000 vet, një betejë, një ndeshje sportive në ekstrem, i mungon një lloj infrastrukture, stadiume të amortizuara. Pushtetet lokale me njerëzit që kanë vizion për sportin. Unë jam president, kryetar bashkie, do vish të marrësh si klubin, mos më blej dy lojtarë që mund t'i blesh me shifra të shumë të mëdha, po bëj një krahasim, po jap kot një ide, dhe do të them hajde bëjmë fushën një herë, bëjmë dhoma xheshe dhe një fushë ku shërbiten, po jo tre çerekun Shqipërisë. Po kush do ta bëjmë unë po të them kryetari bashkisë ka pas sport në shkollë të lartë prerë të parë, ti kërkon kryetari bashkisë nga fshati, i kërkon të bëj qytetin. Vitësh nga gjithë Shqipëria shërbiten. Po janë politika nga lartë të cilat kanë sënuar sportin mobil, a e kupton apo jo? Janë politikat nga lartë që kanë sënuar sportin me njerëzit që kanë futur. Kur ke kryeministra si Berlusconi me vizion, ose kur ke
njerëz në pushtet që dhe duan sportin. Edhe fut kryetar bashkie fut njerëz që duan sportin. Mos mikë Shkodra, Vlora nuk e duan. Mos mikë Shkodra ke Vlora, të përmena Berlusconin kryeministër. Po jo më përmena. Nuk ka lidhje kjo. Ti shikon në përgjithësi, jo. Dalim pak nga kjo çështje sepse themi çifte futbollit. Çështja atyre ne bash çështje nuk mbaron gurpa. Do të çndrojmë për fakt. Çdo vend botës kanë në dorë edhe sportin në Shqipëri, duhet ndryshojë mentaliteti atyre që kanë politikën në dorë në raport me sportin. Dhe fatkeqësisht, fatkeqësisht, raport me politikën pastaj me sportin. Shumica e këtyre që janë sot në qeveri kanë bërë dhe sport, megjithëse s'kan qenë sportistë elitar asnjëri, po janë përveç Fidel Yllit. Janë bërë me sport. Dhe fatkeqësisht jemi në ditën më të zezë që është sporti sot. Dua të qëndrojmë vetëm pak në idenë se a ka mundësi Tirana për të qenë pjesë e kupave të Evropës apo mundësit janë zero? Mund të thotë nëse Kuksi fiton kupën. Po kjo është për alternativën, them unë. Nëse Kuksi fiton kupën. Llogaria është. Domethënë llogaria mbetet për pas kampionatit. Në datën 29 maj luhet finalja e Kupës së Shqipërisë. Pret që Kuksi të fitojë kupën, por ndryshe Tirana nuk përfiton asgjë. Kjo është presa e vet. Zoti Basha? Thash, domethënë java e fundit keqardhja ime më e madhe është e para për Halilin, ëh, se ka bërë një investim të jashtëzakonshëm dhe i shkoi investimi dëm, edhe është investim goxha i madh. Investimi për skuadrën dhe për stadiumin është disa miliona euro. Edhe është gjynaf që ata aty, ata 11 të tjerë aty tallen me investimin. Së dyti keq pra keqardhja e jashtëzakonshme për ata tifoz, të cilët në shin, borë, në breshër, në ndunë e policisë, në ndunë e policisë në Shkodër, etjera, etjera. Në arkua që dhe Tirana të bëjë një lojë ndryshimi, rëjësorë në mentalitet. Dhe në vjenë keqë dhe për ata. Mentalitetin e menagjim. Dhe sigurisht, ta shti që të dalësh në Kupat e Europës absolutisht që shpëton diçka nga investimi, po kjo që të dalësh me këmbët e tjerëve mua së më pëlqen. Unë kam bërë... Shkodër dhe partizani vjetë, ka Kupat e Europës, i mbirë bëm prapë sport individual, unë përqenë të fitoj vetë. Dhe kurse fitova vetë, ashtë i tjerë dhe të bënë qatë dunë. Kjo është keqardhja ime, e para për Alilin e dyta për tifozët. Për ata djemë që lozin aty, më përreshtim një 2-3 për tjerës në vjen keqë. Janë të reguar, ose nuk janë të reguar profesionist. Kanë të reguar nivellin më të ullet profesionismit. Kanë marë pagan nga më të lartat dhe kanë të reguar nivellin më të ullet profesionismit. Kuksi nën kampion për sëri, nuk arrin do të marri kampionatit, si e shikon? Them drejtën e mendosha Kuksin pak e matë fort se sa, jose se nuk ashtë në vendin e dytë, por e mendosha si mjetë me organizimin e rritë klubit dhe me lëtarët si mori, si do mos me përforcimin e PI-shit dhe mendosha sigur do të marri titull. Me gjithate, është ajo si diskutume për para, është ajo pjesa e konsolidimit grupit, ku për mua është pjesa ma kërësuar për sëri për ketë një skuadrës. Ku gaboj Kuksi? Dhe gaboj të ke lojtarët të cilët ndoshta gashi ma deklaratën e ti si ka marrë shumë general dhe Kuksi u mundu të merë të disa lojtarët general dhe jo të lojtarët të cilët bëjnë punën dhe harmonizimi mes tyre nuk ishte i duhur një për pjesën e skuadrës. Kjo ndikoj edhe të rezultate. Gjithsesi për mu Kuksi duhet me kërë një knaqën për saj përket objektivave dhe sepse ashtë dhe finalisti Kups. Dhe unë duhet përgëzoj, me se diskutu me shumë të, duhet përgëzoj edhe skuadrën e Partizanit, e cila nështëta, si shë diskutoj edhe Murati ma përpare, nuk ka pas financat e Tiranës, dhe konsolidoj një grup të cilin në bëri një kampionat shumë të një. Unë mendoj në dryshe. Fakt, Plori është një nga këto trajnerët që unë e njofë ka vite, dhe është ka trajnerët që personalisht mendoj që të shkoj shumë për para. Pra atë e shka tregu dhe ku ka qenë me trite vlasnisë e tjerë dhe derim sot. Por unë mendoj që Kuksi ka bërë shumë mirë që mori lojtarë që ashtu quajtur general. Sepse po të deshe të jesh elitar, të është pa tjetër me lojtarë të mirë. Nuk mund dalësh do të i sukseshëm, apo dalësh kampion me lojtarë modest. Arroje, kjo është një çudi. Dhe nuk mendoj që Kuksi ka pastu probleme. Sot kam parë një pjesë të partë Kuksit, dhe minutën e 38 t'jash zakonshme shumë të mirë. Era parë që unë shofë Kuksin që nuk i bitë topit gjatë. Nga mbrojtja, ke pëjqë. Filozofi trajneri? Jo, nuk mund t'ja të gjitha merit ati trajneri, sepse këtë trajner ka qenë drejtoj teknikja ti trajneri tjetër. Shqy që a qenë pjesë e stafit. Dhe nuk mund të bëjmë rolin e të shihemi mra pakishtë dhe temi kjo e ndryshoj gjithë gjë. Kjo ishte shumë pak dhejtë. Ishte shumë pak dhe nuk ishte një raport të mirë me siri tjetëri. Me qita te ka qenë pjesë. Por jam po këto lojtarë që ndryshur këte gjë sot që duhet a kështë ndryshur morë para. Në mendimin të... Dhe, të mbaroj, dhe në qovë se Kuksi
do kishte menaxhuar ndeshjen me Skënderbeun në mënyrë profesionale, jo në mënyrë të dhunshme nga ana e nga anës psikologjike për ta rraf Skënderbeun psikologjikisht, sot Kuksi do ishte kampion. Ky ishte diferenca dhe kush janë diferencat? Është thjesht menaxhimi nga ana mentale për të qenë i suksesshëm. Pra, nga ana psikologjike, Skënderbeu ishte triumfues. Është kënaqësi edhe Flori nesër mund të bëhet marrë një ekip ku i ket shumë gjenerat brenda. Është kënaqësi drejtosh lojtar cilësor. Është kënaqësi dhe pastaj je ti aft nga ana virtytit që ti marr shtyrë më të mirë në mundshme. Se si ti i menaxhon këto? Është shumë kënaqësi kur shef në rresht lojtar cilësor. Dhe sidomos lojtar të ishte kombëtarës. Është shumë kënaqësi se kështu punohet. Dhe Kuksi nuk ishte këtu, nuk ishte ky problemi. Nga prumë pak sot xhona, sepse nuk gjenerali me lojtar të cilët janë lidera, ndryshon. Fjala si diskutojmë me fjala general, janë lojtarë të cilët nuk janë lidera, po mohen si general, dhe ato është e keqja e skuadrës. Dhe po ta shohim qartë nëshën me Tiranën, ndoshta disa lojtarë aty të cilët mohen general kanë kanë lojtarë të mos kishin fush për nëshën. Ja, mund të vesh emrin Smailit për një defekt. Jo, Smailit, jo Smailit, absolutisht. Filloi me Zeçi. Zeçi është lojtari më cilësor të Kuksit në këtë sezon. Unë mendoj që unë jam aty mendimi se Kuksi në tërësi dhe me ekipin e Skënderbeut ka një kualitet. Ka lojtar brenda shumë kualitativ. Por fakti që ata donin me se s'bën të shpalleshin kampion, si vetë, në çdo ndeshje, ata kanë menduar vetëm për rezultatin, nuk kanë menduar për lojën. Rezultati mund ta marrësh në një ndeshje, në dy ndeshje, por nëse nuk krijon atë lojën tënde, stabilitetin tënd, pra, nuk do të kesh. Pra, Skënderbeu kishte më tepër fizionomi lojës se sa Kuksi, jo? I vetmi që në Superligë, të paktën kur janë ndeshur me ekipin e Skënderbeut, ka qenë ekipi që të impononte lojën e saj, një rreshtmëri, një qarkullim dhe në gjithçka, ndërsa Kuksi ka menduar më tepër për rezultatin dhe deri diku kanë kërkuar në çdo mënyrë për të shkuar sa më shpejt, ndoshta trysnia për të fituar, nëse s'bën çdo ndeshje ka hequr dorë. Ka hequr dorë prej lojës. Ka hequr dorë prej lojës dhe nuk t'i jep vazhdimsinë nëse s'krijon atë lojën, stereotipin e lojës tënde dhe shiko, për të arritur diçka të madhe. Për të arritur marrësh suksesin sot ose për të arritur dalësh kampion, nuk është vetëm të kesh prodhosh patjetër lojën edhe të luash me topin. Është edhe si përgatitet ekipi psikologjikisht. Është shumë e rëndësishme, është faktori determinant të futbollit. Se si përgatitet ky ekip psikologjikisht për dalë kampion. Dhe unë mendoj që këtu janë diferencat e të katërve ekipeve që ishin luftë për titullin si vetë. Dhe nga kjo luftë fitoi Skënderbeu sepse ishte përgatitur psikologjikisht, duroi gjithçka dhe e ktheu nga ana profesionale i mori pastaj të mirat materiale që sot është kampioni. Kjo diferenca. Dhe kjo ishte që bëri diferencën në ndeshjen që Kuksi humbi kampionatin. Vetëm thjesht përgatitja psikologjike dobët e Kuksit dhe përgatitja psikologjike maksimale e Skënderbeut që bëri diferencën. Megjithatë unë po për të vazhduar edhe këtë, do ta konsideroja Kuksin në këto 3 vjet skuadra pra me një lloj strategjie, me një lloj mentaliteti dhe risi të futbollit shqiptar. Mos harrojmë që ka 3 vjet që është protagonist, e filloi pra prezantimin në Super League me një staf shumë të përgatitur, pra trajner, drejtor teknik e merrall. Teu ato të tabut e përfaqësimit me një stadium, pra me një stadium, edhe pse Kuksi stërvitet në Tiranë dhe qyteti nuk ka ndjeshmërinë e skuadrës, që është një minus shumë i madh, por me një stadium, me spektatorin aty ditën e ndeshjes, një sezon i parë shumë dinjitos, përfaqësim super dinjitos në Kupat e Evropës. Këtë vit unë konsideroj Korçën e Skënderbeun shumë fort. Kuksi dha maksimumin, ka lojtarin më të mirë me 30 gola pra në sezon. 31. Është 30. Mund të na surprizoj sërish në Kupën e Evropës. Ta kam fjalën, ta kam fjalën, pra kemi të bëjmë me një skuadër që në 3 vjet, në 3 vjet mori maksimumin, prezantoi gjithçka pozitive në raport me Tiranën, zhgënjim. Po ju maksimumin se maksimumi 3 vjet, 3 vjet luftoi deri në çastin e fundit për titullin. Leda deri në çastin e fundit për titull. Pra, tre ture të kualifikume, është në finalen e Kupës së Shqipërisë. Unë gjykoj që duke qenë nga një ardhje pas një lloj tradite, më njëherë skuadra dha një... Se po diskutojmë ne për Kuksin ka gjatë, sepse Kuksi tashmë është mbarë në Superligën e Futbollit Shqiptar. Ne vinte që po thoni ju, por ne po e themi ku ishin diferencat e si vjet në këtë Kuksi. Dakor, to janë, to
janë pasaj detaje. Sepse ne e dim kush është kupsi, e dim strategjinë e kupsi. Në finalen e kupës, po është, pra është. Pa një trofe mund të kërkonte, Kuksi kërkonte si vjet dilte kampion dhe Kuksi e kishte kampionatin në dorë. Po të kishte fituar me Skënderbeun, Kuksi e kishte autostrad për të marrë kampionatin. Sepse priste edhe Tiranën fushë vet. Jam dakord, detaje, po jam dakord. Tu po bëjmë këtë po diskutojmë pse Kuksi nuk doli sot kampion, sepse nuk pati mentalitet fitues si Korça. Po pra, kjo është diferencë. Jo se Kuksi nuk ka këto merita. Kuksi sot është një mbajtës futbolli shqiptar, është marr. Për 3 vjet ajo që thonë ju. I shkëlqyer është ekipi. Mos harrojmë sepse duhet të kthehemi edhe pak mbrapa ti shohim neshit e Kuksi, sepse kalon pikë me skuadrën dopta. S'ka problem. Gjithë nga problemi është problemi në gjeneralve pra. Ka thashë në fillim. Jo, ajo është Kuksi. Kjo është tamam që jeton teoria është. Sillesh edhe Skënderbeu asnjë humbje brenda. Po jo. Po si ti në pikë me fjerin brenda, më thonë. Po nuk ka asnjë humbje nuk ka. Skënderbeu brenda. Po nuk mund të sh me patjetër duhet fitosh çdo ndeshje futbolle. Jo, janë detaje pra. Do të thënë se domethënë dal kampion nuk mundesh me lënë me skuadrën si bën për kategorinë e tij. Si dhepse la pik brenda, u rraf 0-1 me Partizanin brenda në minutën e fundit që i ndodh çdo ekipit, edhe Realit dhe Barcelonës dhe Bayernit. Po duhet edhe me Vozin ka humbur fjerin. Po mfal më. Dhe me Fieri ka dal 0-0 siç mund është normal. Kjo nuk ka lidhje me këtë. Kuksi e kishte prap mundësinë për të dalë kampion. Po të kishte fituar me Skënderbeun, ishte e hapur rruga për dalë kampion. S'kishte lidhje me generalet. Kjo është futboll. Nesër nuk mund të quhet normal, nuk mund të quhet normal një skuadër e cila do të gabim për këtë. Po jo se kam gabim se një skuadër e cila do të dalë kampion me skuadrën si bën për kategoritë, le 2 pikë mbrapa, nuk është normale më. Po jo, se shikoj ti, unë mendoj kështu, mentaliteti 3 pikë bën. Aty bëhet diferencë në postë. Po jo më mentaliteti, sigurisht, do të profesionistë. Pastaj me lojtar ka general. Generalet në luftë nuk hidhen vetë. Na merr edhe shpejt është e fillimit. Jo, e kupton, është figurative dhe edhe teleshikusi e kupton. Por general kush jet në luftë? Kuksi është ndërtuar një skuadër për medalje kampion. Objektiva kryesore të Kuksit kanë dash. Ata lojtarë se edhe ti ke 3-4 lojtarë general atje. Ma asnjë s'kam. Një minutë, se i njohim ne të pak të njëjë dhe ju shohim edhe stëvit edhe të ai ke. Ai komandonin, nëse do thuash lojtar general atëre ku je vet? Je super general i madh pospati general. Pospati as. Po është mentaliteti i Azvanesi. Mentaliteti në drejtim dhe mentaliteti lojtarëve që e sjellin një skuadër deri ku tham te Skënderbeu. Po të kesh mentalitetin e fitusit, Kuksi nuk e kishte, i mungoi. I ka munguar edhe në drejtim, i ka munguar edhe në lojë. Okej. Okay. Mirë, do të shkojmë në publicitet, do të vazhdojmë diskutimin më pas, por do të shohim më një herë pas hapësirës publicitare edhe luftën e mbijetesës mes Teutës dhe Apollonis, ndeshje e zhvilluar në Durrës, një gol në minutën e 94 i ka mjaftuar Teutës për të siguruar përfundimisht qendrimin në Superligë dhe Apollonia të bashkohet Elbasanit një kategori më poshtë për sezonin e ardhshëm. Shohim kronikën dhe rikthehemi sërish në diskutimin tonë.
Teuta siguron bjetesën në kohën shtes, duke dhënë fund ëndër sa Apolionis për qëndruar në superiore. Dursa ka shpërthej në fest, pas një fund sezoni që për i kthej në një mangët, ku hija e fjerakve shëqëroj deri një aftë për para fundit. Ardit Peposh ishte eroj bregdetarve, duke shënuar pikërisht në frymën e fundit, një gol që për vendasit ishte më rëndësishmi të gjithë sezonit. Ajo që përkufizohet si finale mbietesës, nisi me njëherë me një rast të pastër për Apolonin, ku Uzuni merr një asist fantastik nga Ribaj dhe deli vetëm për ballë portierit Rizvani, me kapitenin e Dursakve që bën heroin duke ndalur talentin fjerak. Tensioni në fushën e lojës ishte i dukshëm, ku çdo vonesë sjell përplasje mes lojtarëve. Në një sfidë ku luftohej për çdo top, rastet për shënim ishin të pakta. Vetëm disa kundërshtime të shpejta, si e Apolonis në minutën e 43. Në pjesën e dytë Teuta është më cinike në lojë dhe shpesh kërcënuese, si në rastin e ditës që me të majtën provon të gjej kuadratin e Miços. Të shtyrën nga tifozët e shumtë në Nikodovana, Teuta rriti presionin në portën e Apolonis, ku fillimisht çota me një kthesë gjen shtyllën pingule të Miços, ndërsa Peposhi humbet një mundësi të pastër për të dërguar topin në rjet. Në minutën e 89 ishte sërish Peposhi që merr një asist perfekt nga Kuli, por mes fushorit nuk arrin të kalojë topin poshtë këmbëve të portierit Miço. Atë që nuk bëri dot në minutën e 89, Peposhi arrin në kohën shtesë. Përfiton nga një rrëmuj në zonë për shënuar golin e shumë pritur, një gol që vlen sa një sezon i tërë për Teutën. Ndërsa për Apolonin, tashmë sezoni tjetër gjithçka duhet të nisë nga kategoria e parë. Rikthehemi në studio, kemi ndjekur edhe Teuta Apolonia, këtu vazhdon diskutimi, po në qendër në fakt është Tirana, sepse zoti Basha normalisht aty e ka problemin e tij. Mirë, do të qëndrojmë pak tek kjo ndeshje, po nis me Demirajn, duke qenë se ka drejtuar skuadrën e Apolonis në fillim të këtij kampionati. Keqardhje për largimin, ë? Besoj, normalisht. Po, patjetër ka qenë një mazdite e keqe sot, sepse ndoshta Apolonia meritonte edhe që të qëndronte për gjithçka që ka bërë në këtë kampionat. Për ndeshjen sot më ka qenë një ndeshje që nuk ka prodhuar edhe shumë futboll, se ka qenë një luftë. Kishte tension. Kishte shumë tension te dy ekipet, gjë që nuk i la futbollistëve të dy ekipeve që shpreshin sa mirë në fushën e lojës, e tregonin aftësitë e tyre më të mira. Ka pas shumë dy luftime, shumë loja ashpër dhe tamam si që janë këto finalet ku nuk i lihet në dorë asgjë. Të vendoset dhe në javën e parafundit dhe të rezistoj kaq një skuadër si Apolonia me lojtarë të rinj, me lojtarë të akademisë së saj, është një farë arritje, sepse në fund të fundit duhet ta pranojmë që Apolonia na ka bërë kampionatin shumë të bukur në momentet e caktuara. Po, patjetër, unë gjithmonë kam pasur besim edhe ardhjet që jam bërë në fazën e dytë e ka rritur në kualitet, qoftë Dimo që vjen për Skënderbeut edhe Riba, evidentimi i Ozunit, një djalë talentuar, e kanë krijuar një fytyrë tjetër në fazën e dytë dhe kanë bërë ndeshje shumë mira, që kanë prodhuar dhe lojë dhe rezultat. Dhe ndjen keqardhje sepse edhe për faktin që janë pjesë e atij qyteti dhe atij ekipi. Por ky është futbolli, janë ndeshkuar në minutën e fundit ku gjithçka dhe më reale do të ishte që kjo sfidë ndahesh 0-0, sepse edhe ekipet. Dhe shikoj edhe një mundësi tjetër rikuperimi javën e ardhshme. Po, patjetër, do lidhet të hapet edhe një mundësi. Durrësi do të luajë kundrejt Tiranës edhe Apollonia kishin ndeshjen në fushën e saj. Por edhe fusha vet foli për një rezultat të tillë. Domthonë nuk është se Teuta krijoi më shumë sa Apolonia për të fituar të ndeshin. Keqardhje për ata çuna dhe për ekipin, por e ka një grup të mirë, një thelb të mirë dhe neve diskutojmë tani për suksesin e Skënderbeut, që e ka një filozofi, që ka një grup që e ruan prej 5 vjetësh, një bosh të përflasim për Shein, Shkëmbi, Arapi, Lila, dhe e njëta filozofi vlen për çdo ekip futbolli. Boshti dhe ato lojtarët e bazë nuk duhet të lëvizin asnjëherë për ekipit, edhe thjesht vetëm të krijohen mundësisht me lojtar cilësor të tjerë të rinj, fytyrë, por që nuk duhet të adonoj ajo shtylla kurrizore e ekipit të prishë dhe kam shumë shpresë, shumë shpejt do të rikthehet Apollonia dhe
kthyer jo më për të shkuar poshtë. Jo për të shkuar poshtë pas një viti. Tani ajo që tha Demiraj në fakt më bëri pyetjen në kokë që Skënderbeu thyen ndonjë tabu apo ndonjë rekord në raport me skuadrat e tjera se bëre me titull që ka fituar 5 raste. Është një rekord, një shifër e paparë Pra, diresh, po. Titulli jo, më qenë se bërë disa herë krasi me Juventusin, a kemi ndonjë raport me të tjerët? Për Shqipëri bën rekord, sepse vetëm më duket Dinamo e ka fituar. Katër herë. Është interesant një fakt i tillë. Dinamo e ka marrë vitin që është themelu. Nuk e ka marrë 54. Bravo, nuk e ka marrë Rallazi Partizani viteve 60 i famshëm pra me lojtarët e kombëtarës. Nuk e ka marrë Tirana e famshme. Tirana po e hoqin 67. Prit, lutem. Nuk e ka marrë Tirana Rallazi në vitet në mes vitit. Ka marrë Tirana dhe ka neç për politikë 67, çdo i tjetër. Prit, lutem. Nuk e ka marrë. Më le pak ta për... Nuk e ka marrë Tirana e famshme mes viteve 60. Mori 2, ja hoqin një mori 2 prap. Pra, viteve 60 nuk ka mundur ta marrë Rallazi 4-5 herë. Flasim për këto shifra. Dinamo e Zërit, Ballgjini dhe Tërnasës nuk ka më mundur ta marrë, e ka marrë 3 Rallazi. Një skuadër fenomenale. 3 herë ka marrë. Jo, ti Brezi që marr Dinamo, prit. Brezi ka marrë Dinamo tash pas viteve 2000. 54, jo më ne themi si numër. Një minutë çik, mos fond depre. Pra, Dinamo e famshme e Vllaçit, e Tërnasës, Zërit, Ballgjinit nuk e ka marrë 4 herë, flasim shifrën 5 herë. E ka marrë 3 herë. Nuk e ka marrë Rallazi 4 herë, pra në këto shifra Tirana, Ben Mingës, Agustin Kolës dhe Emuçës. Pra nuk kemi, por nëse do t'i referohemi dhe në botë, nëse do t'i referohemi, vetëm Juventus e ka marrë 5 herë. Dhe Interi i viteve, Juventus i viteve 30-35. Lioni 50. A mundet Francë, por në Angli asnjë skuadër ta ketë marrë 5 herë Rallazi. Në Spanjë ka marrë Real Madridi 2 herë Rallazi, në vitet 60 dhe në vitet 85, e ka marrë 5 herë Rallazi. Pra nuk kemi skuadra, vetëm rekordin që mund të mbahet e kanë edhe Interi vitet 2005-2010. Bravo, 2005-2010. Rekordi absolut është në Skoci, ku Rangers i Glasgow dhe Celtica kanë marrë nga 9 herë Rallazi. Pra bëhet fjalë vitet 65-75. Mund të kemi rekord për të thyer. Kjo është e rëndësishme. Ky ishte Skënderbeu që bën një rekord absolut. Jo, edhe në Europë. Jo, në Spanjë e ka marrë Reali vetëm. Kemi mund t'i thyejmë ne. Nuk e ka marrë Europë. Nga 53 skuadra ti je si i 40-ti, nuk është rekord. Në Gjermani, nëse do t'i kujtojmë para dëmënimin absolut Bayernit, nuk e ka marrë asnjëherë 4 herë ose 5 herë Rallazi. Bayerni Munich, në Angli asnjë skuadër e famshme pra nuk kanë mundur 5 herë Rallazi. Në Spanjë Reali 2 herë, jo Barcelona e famshme dhe në Itali dy skuadra që kanë mundur ta marrë. Nëse krasimisht këtë 5 tituj të Skënderbeut vili, nuk do t'i shikojmë, të më falësh, unë e kam thjesht kështu ndjesi time. Nuk do t'i shikojmë as me Juventusin, as me Glasgow-n, por do t'i shikojmë brenda për brenda që ky të jetë një stimul. Të jetë një stimul për skuadrat e tjera, them se po qëse do shikohet në këtë këndë vështrim, do të marrë një sekondë ose do të jepet një dorë të mirës së futbollit. Them unë, nëse ne do të marrim, shikoj, nëse ne, jo të kuptoj, shikoj, vizioni, shikoj, është ndryshe vizioni juaj dhe ndryshe realiteti që them unë. Ne do të marrim medalë aty si mos marrë një ekip me strategji shkurt për një vit ose dy. Jo, unë kam këtu idenë, shikoj, ne nuk krahasohemi kur me ato që thonë Juve. Ne krahasohemi ti ngadaron. Jo, unë po them në gjunë shifrave. Ne po them, po t'jap dy gjëra. Ja për ty, po edhe për publikun, që për të kriju një lloj ideje se ku është kjo skuadër që merr 5 herë Rallazi, nuk e kanë marrë skuadrat Bayern Munich se ka marrë 5 herë Rallazi për të ngrit vletë një skuadër. Ne themi kështu. Dhe jo për të bërë krahasimin se ne themi kështu se ka marrë Partizani, se ka marrë Stad Mendori, se ka marrë Vllaznia, se ka marrë ky është një diçka. Nëse ka pas skuadrat potencial i madh në Shqipëri ka qenë 17 Mendori i viteve 60-70. Pra, ka qenë Dinamo e Pernasës, Ballgjini dhe Zërit shumë më potencial se Skënderbeu. Ne që kemi jetuar pra dim, skuadra e Ben Mingës, Agustin Kolët dhe apo jo, Milan Baçi. Dhe sa kanë marrë dot kaq me potencial lojtar kualitativ të jashtëzakonshëm. Skuadra Dinamos për mua që mund të jetë skuadra më mirë në historinë e futbollit shqiptar, me vlerat që kanë gjithë skuadra Dinamos me Zërin, Pernasën dhe Ballgjinin, zotni, kush e ka jetu, do t'i rikthehet një okay. E ka marrë vetëm 3 herë. Po, se ka marrë 5 herë. Desha të ndalesha vetëm në pjesën statistikore me Zajmin, Gjoka më tha që në vitet 64-65, meqense konkurenca thëshme, konkurentët sot me ka diferencë, ka diferencë të mëdha. Babai Gjokës ka qenë golshëruesi më i mirë në vitet 64-65. Dhe atëherë ndërhynte politika e sportit. Nuk e di si ai dini sot këtë që u thot Leda, me qenë tifoz i vitit. Golshëruesi më i mirë i kampionatit në vitin 64-65 në dy sezone radhazi
i ati i gjopës. Po di, unë kam jetu se kam pasur gjopër. Po di. Më, shikoj. Ishte një detaj që shiko, normalisht. Ky ishte një detaj që të paktën gazetarëve Neve nuk na asuse ne nesër ne njëjë në Tiranë. Të morë gjoka ka qenë. Ne do të qëndrojmë pak nesër një mendim për të ulur. Nesër ka edhe nënën i sportiste me sa di. Po kampione bile. Kampione. Njështë e sporti me Tiranë. Njështë e sporti. Gjëra të ndërrasishme vetë, ëh. Normal. Vetëm nesër so me Tiranën. Mirë, do të bëjmë trajnerët e Tiranës, do të bëjmë pak me Tiranën. Jo, se ne Tiranës kemi shprehje që pula komshiu na pëlqen më shumë se jona. Mirë. Dua të qëndrojmë pak në ide tek Teuta, një skuadër që sezonin më parë po luftonte për titullin kampion dhe jo shumë larg, sot lufton për mbijetesën dhe e ka siguruar deri në momentet e fundit. Një skuadër me oscilacion. Teuta po bën një krahasim me flamurtarin e vjetshëm. Edhe flamurtari i vjetshëm me gjithë problemet që patën, i u krijuar një skuadër vetëm thjesht të qëndron në Superligë, pavarësisht nga suksesi pasaj që morëm kupën e Republikës. Teuta si vjet ishte një ekip që në fillim të kampionatit u formua thjesht për të mbajtur Superligën. Sigurisht e filloi shumë mirë ca kohë, duke qenë edhe trajneri i Lika. Momentin pastaj nuk e di pse ndryshoi mentaliteti dhe ndryshuan gjërat, iku dhe trajneri i Lika. Gjërat nuk shkuan mirë dhe mendoj që Teuta e ka rizikuar vetveten, sepse po t'ja kishte menaxhuar pak më ndryshe, do ta kishte siguruar Superligën shumë kohë përpara. Dhe thjesht që një gabim që ndoshta do t'i ketë shërbyer shumë për vitet që vjen, por mos të bërë kështu lloj çuditërash trajneri etj. Kështu që unë mendoj që Teuta ka çuar vetë sot gjendjen deri këtu dhe luftoi shumë dhe pati fat me atë gol që bëri në fund. Okej. Okay. Mirë, dua të shohim edhe dy kronikat e fundit. Në fakt nuk është se kanë vendosur ndonjë gjë në lidhje me verdiktet e sezonit. Partizani ka hedhur një hap drejt objektivit të kupave të Evropës me fitoren përballë Vllaznisë në Qemal Stafa, ndërkohë që Laçi ka bërë detyrën dhe ka fituar 2-0 përballë Elbasanit, një ndeshje formale, duke qenë se tashmë skuadra laçiane mendon për finalen e Kupës së Shqipërisë. Shohim këto dy kronika dhe rikthehemi sërish në bisedën tonë. Partizani poshtë Vllaznin, duke mos gabuar në hapin më të rëndësishëm drejt rikthimit të skuadrës së kuqe në Kupat e Evropës, ku mungon që prej vitit 2008. Praktikisht, skuadra Shpëtim Durrës ka nevojë edhe për një pikë në ndeshjen me Elbasanin, që ta siguroi matematikisht këtë objektiv të rëndësishëm. Një gol i Mazrekait në pjesën e parë ka mjaftuar për të kuqt, nëse rrezikuan jo pak për ta mbajtur këtë fitore. Raçi qep sinjalin e parku në minutën e 5 thënë një top drejt portës, po pashë një shtruar kuadratin. Por rrezikun e parë të vërtet do ta ketë Vllaznia, kur Cinari do të shonë ndryrjen e Ramanit të heqë mundësinë e golit. Vllaznia beson se mund të shënoj, nërsa shtu Bina do të hajë një gol të sigur në të 20-ën, kur i vetën përballë portës e qonë topin shumë larkë. Por në momentin e tyre më të mirë, shkodranë ndëshkojnë nga një gabimi portierit Sherry, që bën një faul të panevojshëm ndaj serbit Raçiç. Për kryesorin Koçi ka penalti, të cilin e shndron në gol Mazrekaj. Në minutën e 37 është rradhën ndërimin e Gjipit që të ketë një mundësi për të shenjëstruar kuadratin, por do të gjuaj jashtë nga një pozicion i mirë. Pjesa e dytë do të jetë e vakët, ndërsa rasti i parë i mirë do të vinë në 75-ën, kur pas disa kombinimeve të bukura, Cuculi nuk do të finalizojë siç duhet zbritjen e shkëlqyer të tij. Në të 81-ën është Emiliano Villa që i vetëm përballë Sherrit gjuan shëmtuar, ndërsa Vllaznia nga ana e saj do ta mbyll lojën në sul. Pavarësisht se goditja dënimit e Gilman Likës në kohën shtesë nuk e shqetësoi portierin Xhika. Laçi bën detyrën dhe thyen Elbasanin, duke i ofruar me 2 pikë Tiranës së vendit të 4-të. Kurbinasit kanë shënuar nga një gol në çdo pjesë loje. Fillimisht Magi Meto në minutën e 18 dhe më pas me Çele në të 80-ën. Loja u luaj të gjitha në mesfushën verdhe e blu, me Bardezin që kërkuan të shëronin sa më shumë dhe me Elbasanin që edhe një herë u dha hapësirë lojtarëve të rinj. Si në kampionat, por një kohësisht duke qenë edhe finalist i Kupës Shqipërisë, shpresojmë shumë që të jenë edhe fitues të saj. Do të jenë një farë mënyrë, do ta çusha jo një farë mënyrë, por jam i bindur që është një sezon shumë pozitiv. Gjithsesi kanë mbetë edhe ndeshje për të përfundimit të kampionatit, njëkohësisht edhe finalja Kupës Shqipërisë, ku theksova edhe më përpara dhe të ishte ideale që të ishim na fituese të kësaj kupe dhe besimin e kam plot tek djemt, tek klubi, që do të bëjmë ndeshje shumë mirë. Ishim në një ndeshje për ballë Laçit, i cili me të vërtetë është një ndër katër ekipet më të forta të kampionatit shqiptar. E kishim vlerësu si ekip, pavarësisht on vija sot me një djemt të ri, i cili 4 veta ishin nga U19 dhe pjesa tjetër ishte lojtarë të cilët nuk e kanë qenë në dispozicionin tonë. Dy lojtarët më me eksperiencë që kisha në ekip në dispozicion ishin Dosti Mbrojtja dhe Gava mesfush, të cilët mund të them që i kisha si lidhsa, për cilët më thënë dy e parë kishin nevojë për dy lojtarë me eksperiencë që më. Por
nuk jam shumë i kënaqur nga një pjesë aty në lojtarë, se rendimenti që dhanë loj. Por kjo është thjesht një lutje shërbëse për lojtarët, të cilët nuk kanë dënë pjesë ekipitare të shëndetit. Rikthehemi në studio të flasim pak për Partizanin, një sezon i suksesshëm për Partizanin apo një sezon që mund të kishte shkuar edhe më mirë me këtë grup. Mendoj që Partizani ka marrë maksimumin atij grupi. Në një grup në përbërje dhe në cilësi kualitet, jo si Skënderbeu, Kuksi apo Tirana. Një ekip i krijuar si vjet dhe pothuajse të gjithë lojtarët, gati 80% nuk e di saktësisht, të ardhur. Them se është bërë një punë mirë edhe komplimentat trajnerit që ka ditur ta ruaj deri në fund edhe të jetë pjesëmarrës në Europën. Nuk ta konsiderojmë mision të mbyllur, Plori, për Partizanin? Për mendimin tim, Partizani ka zbukuruar kampionatin këtë vit. Sepse vetë edhe me ndeshjet e derbit, edhe vetë me mënyrën se si luftoi deri në fund për me kapë Kupat e Europës, ka kanë një ndër skuadër ku për mua ka kanë më racionale, edhe në përballje direkte me kundërshtar direkt edhe me Tiranën, por edhe me Kuksin edhe me Skënderbeun ka pas përballje ndeshje shumë bukur. Dhe mu si skuadër, duke e parë në atë aspektin e trajnerit, më ka pëlqyer mënyra se si ka luajtur Partizani. I ka marrë më të mirën asaj që ka bërë një lojë të cilën nuk e ka kriju të karakteri sulmues, po një skuadër e matën për me marrë gjithmonë më të mirën edhe për me shërby rezultateve. Dhe e bukur e këtij kampionati ishte edhe ato njerëz që na afruan në shkallët e stadiumit. Duhet theksu fakti se ka kënjë një kampionat i bukur për sa i përket kësaj. Mënyra se si këto skuadra kanë luftuar jo vetëm për titullin, por kanë luftuar edhe për Europën, edhe së fundi ngritja e Polonisë, e cila e luftoi edhe për mjetesën, e zbukuroi kampionatin. Kjo është ajo që na duhet të synojmë ne si specialista, si të kenë sa më shumë njerëz të njëm, sa më shumë emocione dhe kënaqësi në stadiumet tona. Edhe Partizani ka bërë një pjesë shumë e bukur këtij kampionatit, pa hek edhe pa përmendur edhe ekipin e Laçit, e cili e theksum edhe më përpara. Laçi ka qenë faktor në këtë kampionat? Normalisht, po përmend edhe të thash më përpara sepse ka qenë faktor në kampionat. Ka treguar shumë lojra të bukura si Laçi si Partizani dhe janë skuadra për mua të miru. Vjen keq për Tiranën, por për Tiranën edhe më thon janë ato fjalë doni si sta më përpara, nga një vit prej shumë problemesh është e vështirë të ngrihesh më një herë. Dhe është e vështirë të shkosh aty ku duhet për më ose ku i meriton Tirana. Laçi u kujtua vonë për mendimin tim. U kujtua vonë sepse sidomos në këto dy fazat e fundit filloi të bënte lojra shumë mira, lojra të bukura dhe të jepte përshtypjen e një skuadre që ka luajtur edhe në Europë Laçi, por nuk është skuadër si edhe ka dhe një mundësi për të luajtur. Dikur diletante. Ndërkohë që për të kthyer te Partizani në pyetjen tuaj që that e meritoi Europën apo unë them se Partizani ka pasur oscilacione, por më shumë ka qenë një skuadër graduale dhe mendoj se është bërë një punë e mirë në grup me Partizanin. Veçohet për shembull edhe puna e trajnerit edhe e presidentit e klubit e gjithë atij që janë sepse janë një staf mendoj nga më të mirët që mund të përzgjedhësh për të drejtuar një skuadër. Dhe them se ka qenë një skuadër graduale dhe them se është marrë maksimumi i atyre vlerave që Partizani ka pasur brenda. Ata janë përshtatur them mirë dhe Europa i takonte. Nëse do ishte jashtë Europës, nuk do ishte mirë për Partizanin. Mirë, shikojmë një rast të diskutueshëm në këtë takim. Bëhet fjalë për një moment që gazetari ynë Ton Selimi ka veçuar për këtë ndeshje. E shikojmë. Ktu kemi të bëjmë me një 11 metrash apo jo? Po, mund të jepë fallë edhe për tjerë. Apo jo Vili? 11 metrash në favor Partizanit. Sepse prioritet në këtë rast ka portiera. Portier. Se është në zonë. Nuk më bind. Vili, me modesti po të drejtohemi tani. Si jashtë funksionit. Si jashtë funksionit. Mo portier. Sot ta gol kundër Realit i ra portierit ai hudhit 4 metra dhe atë Kelo Navas edhe e dhan gol. Unë e them që nuk më bind. Një dy luftim, siç ndodh shpesh portier, lojtar, nuk më bind them. Që ai që ishte favorit në zonë, portieri e mori topin, kështu që mund mos jepje. Shumë episode, momente, loja. Episode se të sinë episode të ofron, ndeshja të ofron shumë. Kur mendojmë për të marrë me vendimin ekstrem,
për 11 metrësh, pra jo, ndoshta Enkeleda pyetën te ju e kishte pranën teknike se jeni edhe specialist gjykimi. Po sigurisht. Edhe nuk duhet të rrethur kaq ashtu, për shembull edhe unë si gazetar do doja që doja një përgjigje nga ju. Unë po të pyes. Jo, jo, unë ju pyetem neve ju. Po të pyes. Jo, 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 se do ta bëni një riu me përgjigjen që se po bëni një. Jo, nga që sot ka një informacion dhe mundësi për të parë shumë raste, shumë momente. Nëse e tha për Realin, unë mund të them edhe penaltia që dha Real Juventus, nuk më bind. Faulli ishte, por të marrë një vendim ekstrem në një moment, në një për sfidën e për, ka disa element pra të cilët e bindin një vendimarrje aq të rëndësishëm. Flas për një rast të tillë. Ky është një rast që pra, është ajo që ju keni mësuar arbitri kur t'japi një vendim. Përveç zbatimit rregullorës duhet të ketë bindjen e brendshme që kjo është faull ose penalti ose etj. Tash ja ku jeni dhe ju. Në një kohë shumë të shkurtër. Unë flas sepse mund të jem subjektiv me qenë të fotografi. Jo, unë do të pyes. I dashur, unë do të them ty. A si duket ky rast? Përgëzoj shpëtim durëm për rezultatin e kaq, për ekipin që ka kriju, vërtet. Në mos me këtë rast, me rast tjetër Partizani do të kishte zgjidhur. Dhe të njëjtat fjalë kanë dhe për Armando Cungun. Për mua ka qenë ndoshta mbas Mirerit është treneri më i mirë i kampionatit. Absolutisht, edhe unë me rezultatet i ka arrit, një djalë punëtor, një djalë që e rreshton ekipin shumë bukur, që s'ka emra të mëdhenj në ekipin e tij, që vetëm vrapon punëtor. Jo pa qëllime thash edhe në fillim të emisionit. Unë këtu për shkakun jemi me tre trajnerë të avanguardës në farë mënyrë, trajneri i Apolonisë, trajneri që nxjerr trajneri historik në mënyrë historike. Trajner me një që ne si e dinë simpatinë, pra dhe më vjen zakonisht mirë që kemi të bëjmë se shpesh herë gabojmë në gjetjen e trajnerëve tuaj, marrni trajnerëve pa identitet dhe pa asgjë mos asgjasmë. Pra ja ku jemi. Dhe njerëz, një ndër to është edhe ai turku. Lutem, një ndër to është edhe Cungu. Bëhet zhurm shumë e madhe për kurse ai një djalë punëtor, djalë kur sikur shoh pra te lloj brezi njerëz që do vjen jashtë zakonisht mirë për këtë investim të madh që bëhet. Ka krijuar një ekip shumë simpatik. Besoj që edhe të dy kolegët e mi gëzohemi kur dëgjojmë kështu fjalë. Absolutisht po. Është gjë shumë e mirë kur ju si opinion gazetar, po dhe si tifoza. Ju jeni në punë, ma. Na, po s'ka problem. Kjo punë është. Po shpesh e profesionit të tyre. Jo, është një mëshaka. Na jepni vlera, na jepni vlera dhe na jepni merita, sepse ju nuk u shkollaj sot në një treg të tillë që kemi ne, duke pasur edhe tregun e huaj që është goxha i lirë dhe vjen me vrap për ta në Shqipëri, që ju na vlerësoni. Është shumë gjë e madhe që na vlerësoni. Unë ta them shumë sinqerisht. Unë të kam ndjekur Neshet edhe në Vlorë, se kur ka luajtur Tirana ka marrë kampan Vlorë. Dhe ekipi që ti kishe ndërtuar, ose më fal, ju kishe ndërtuar, është i ndryshëm nga ky sot, ndoshta edhe grinta nuk është ajo se objektivat nuk ishin ato që kishit juve, por kishe ndërtuar një ekip luftarak, një ekip që lunte bukur futboll. Është gjërat ndryshuar, falënderimet janë me përgjegjësinë sti. Të iku mbështetja financiare e tjera. Janë shumë faktorë subjektiv. Janë shumë faktorë dhe dalim kjo kohë si hahet apo pihet, nëse gjithsej morim vesh asnjëherë. Edhe hahet edhe pihet. Mirë, do të shikojmë kalendarin e javës ardhshme, a përcakton më diçka ky kalendar, është interesant? Jo, vetëm larg qoftë Tirana nuk e vlerëson ndeshjen me Teutën edhe Kuksi fiton ndeshjen, ajo Laçi fiton ndeshjen e radhës. Ja, kësë është kalendari. Tirana, Teuta, Vllaznia Skënderbeu, Apolonia Laçi, Flamurtari Kuksi dhe Elbasani Partizani. Si është më, është një javë formale apo jo? Po, sigurisht. Java mbyllëse kategorisë superiore, java e fundit është formalisht. Një nga kampionatet shumë bukur, Leda. Një kampionat i bukur, ka patur rivalitet, ka patur papritura. Dhe çdo javë në fakt ajo që më ka bërë përshtypje, që këtu kemi diskutuar bashkërisht shumë herë, ka qenë mendimi ndryshe. Një javë flisnim ndryshe, ja, një javë ndryshe, kjo do të thotë domethënë që kanë qenë rezultate të paparashikuara. Sistema ka qenë efikase, kjo edhe ka bërë që deri skuadrave ka bërë skemën efikase sipas mendimit të tij. Në 10 skuadra të kesh 5 skuadra që kërkojnë. Dy skuadra vetëm pa interes. Aroni që ishte edhe flamurtari në lojë dhe ishin 6. Pavarësisht se flamurtari lëshon dhe deri. Dhe imagjinoni sa shumë e fortë, por unë e shikoj prapë te kampionat me këtë skem, prapë shumë të fortë. Edhe vitin tjetër. Unë do shtosha, mos harroni që kemi dhe Pukën. Unë do shtosha kësaj skem, do ishte bëhë më i bukur nga që e kam provu kategorinë e parë. Sikur një skuadra e tretë prej superiores të shkote në play-off me dytën më atë mirë të dy kategorive, A dhe B.
Do të kinep dhe ma bukur bukuri, sepse ndoshta skuadra si Durrësi dhe të tjera... Do interesoj të mundi skuadra dhe flamurtari dhe ishin një gajtë. E bëjnë shumë kampionate në Europë të gjithot plori, Kroatia, gjitha këto që kanë... Fundit për edhe neve si do nëve pretendu, sepse me një neshe, për shumë si u zhjilë neshe jonë me ekipin e Bestides, mund të lësë kështë skuadra. Kjo është një mes në dhëmë dydo, si shmeti Bestides. Kjo është një ide fantastike, se këto skuadra dhe fundit... Nuk ishin toleru, ajtë sa kam toleru dhe i sot. Sepse janë tre katër ekipe që aty kam toleru në këtë kampionat, ishë Bahataja. Unë me sa di unë, ose me sa kam digjuar, di që presidentet e futbolit shqiptar kanë kërkuar që jo këj vitë, 15-16, për 16-17 të shtojnë ekipe. Dhe të bëhet me dy faza. 12 skuadra. Ose 14. Ndoshta do rikthehemi te formula. Duhet një vit para të largohet. Ndërkohë që ajo dakord jemi të mendimi që kishte kam rivalitet, por mos harrojmë një fakt që skuadrat kryesore me traditë si Vllaznia, Flamurtari, Teuta, apo jo, ishin skuadra të cilët janë dorëzuar në mesin e sezonit. Se mendoni sikur të kishim rivalitet nga Flamurtari, pra nga Vllaznia, s'mund të kemi 10 skuadra për titullin kampion. Do kishim, do kishim një rivalitet se si radhëherë katër skuadrat kryesore sulmuan, por nuk kishim në katër tjerat, pra. Mirë, tani të flasim pak te për këto skuadra që presim vitin e ardhshëm në Superligë dhe me shumë interes gjatë gjithë këtij viti kemi ndjekur Tërbundin e Pukës që ka kryesuar kategorinë e parë në grupin A dhe java 27 dhe fundit e kategorisë së parë ka shpallur kampion në një ndeshje kokë me kokë me Beslidhjen, e cila besonte që mund të rikthehej edhe ajo në Superligë. Ka ndodhur në fakt që Tërbundi ka ruajtur një pozitë shumë të favorshme, një fitore pastër dhe dominimi në këtë ndeshje ka bërë që kjo skuadër të vi pas 79 vitesh në krimin e sarë në elitën e futbolit shqiptar. Dhe në fakt, Elvis Plori është trajneri këti suksesit i arzakonshëm për një qytet të vogël që ta din futbolin në fakt e ka bërë shumë të madhë. Ndjekim kronikën e gazetarit ton Erion Shkëmbi për atë që ka ndodhur dje në festën i arzakonshme të Pukës, edhe pse ka mbetur akoma edhe një finale për të luajtur. Tërbunin bën historinë dhe rikthehet në elitën e futbollit shqiptar pas 79 vitesh. Në Pukë kështuna e 16 maj do të majtë më në gjatë, jo vetëm për rikthimin e superiore, por dhe për kurorëzimin në mënyrë perfekte të një sezoni fantastik. Ultrasit Shqiponje Veriut dhe tifozët e shumë në stadium dhuruan një show mjaft të bukur, duke konfirmuar se janë gati për një sezon mes më të mirëve. Tërbuni fiton dhe ndeshën e fundit në shtëpi. Fiton finale me Bestidhen si për të konfirmuar dhe një herë se janë ata skuadra më e mirë e grupit A. Një gol i Lekajt në pjesën e parë dhe një gol i Markut në të dytën. I dhan dorë në fundit suksesit të Tërbunit për të festuar me fitore kalimin në Superligë. Të pamposhturit është termi më i saktë për të përkufizuar skuadrën pukjane, e cila në 26 javë kampionat nuk e njohë shijen e humbjes. Gëzimi ishte i lishëm për një qytet të vogël që tashmë rikthehet të jetë pjesë e futbollit të madh. Mesia më madhe për Pukjande, për ekipin, për gjithë ne, është një satisfakcion, kemi në ndru shumë, jam shumë i këzuar. Jam shumë i këzuar për këtë arritje futbolit Pukjan, një veçanti sportistëve të përkullushëm, me në kryo trajnerin Plori, por edhe të gjithë tifozave Pukjan, se jem shtesin edhe jem futbolistë të ashtë. Jam shumë krenuar si bëhen pjesë e historisë, nuk është që e vogël të ndesh pjesë në skuadrën e fajtëra të Shqipërisë. Është një pritje e gjatë dhe emocioni është më i madh, normalisht kuptohet. Por duhet të falenderoj gjithë djemt të cilët kanë sakrifikuar shumë, duhet të falenderoj presidentin që besuan në tekun, duhet të falenderoj gjithë popullin që na ka mbështetur çdo herë pasherë në mesh të vitit. Shumë emocion. Emocion i po përshkruhesh. Është muni edhe vjersa e një viti, po asnjë rezultat negativ. Ky ishte edhe shpërblimi që besoj avume ka pasur vetëm për mirë. Njësi shumë edhe çan për gol, ja dedikoj stafit trajnerit të pozave të përkushëm e djalit të. Një shumë i lumtur për këtë familje tim rreth parë. Ju dua shumë gjithë, gjithë Pukjanë dhe meritosh këtë ditë, ka e fituar gjithë vitin dhe meritum këtë fitore sotme. Thank you.
Rikthehemi në studio, Plori, nisim me njëherë diskutimin në një festë e jashtëzakonshme. Po nis nga fundi, sepse ky gëzim për një qytet kaq të vogël që të harrijë një rezultat kaq të madh është një ngjarje. Normalisht është një ngjarje dhe unë jam krenar që jam pjesë e kësaj ngjarje, sepse ndoshta nuk mund të vinë të tillë momente ku nuk harrohen asnjëherë. Dhe mund të kemi edhe ndeshjet e tjera në superiore dhe nuk mund të kemi këshikëzimin që kemi pas atë ditë, por çështë e drejta, luta kundër një skuadre si Bestidhe, si unë duhet ta përgëzoj si skuadër. Edhe përpara takimit kam deklaruar si edhe nëse unë nuk arrij objektivin, prapë unë jam i kënaqur me këtë që arrita deri tash. Megjithëse kemi bërë një ecuri shumë të mirë si skuadër, kemi bërë një ecuri ku ka treguar se skuadra ka një kontingjent lojtarë ku nuk bazohen vetëm te një ndeshje ose apo dy ndeshje. Sepse me zhvilluar me kampionati me tre faza, kemi marrë nga 23 pikë për çdo fazë. Dhe një kampionat i cili ka sjell 27 ndeshje pa asnjë humbje, 21 fitore. 69 pikë në përfundim të sezonit. 21 fitore dhe 6 barazime. Dhe jam shumë i kënaqur për të gjithë këto sportista, të cilët që në momentet e para e kanë pas pak të vështirë vetë besimin, ku ne luftova që në momentet e para si t'ju tregoj se këtyne duke njohë pjesën më të mirë t'yne. Në skuadër kishte lojtarë të cilët, 4-5 lojtarë ose një pjesë më madhe lojtarëve që kishin 2-3 vite si lushin bashkë, unë e njihsha shumë mirë si skuadër e tërbunit. Dhe me afrimet që bëra disa afrime, mora lojtarë ku për mendimin tim ato lojtarë kishin spikat në kategorinë e parë dhe jo në kategorinë superiore. Pra mora lojtarë të cilët do të tregoshin një dëshirë të madhe për me kap elitën. Lojtarët e cilët punojnë shumë në fushën e lojës dhe në seancës tërvitore, edhe u bën një ansambël shumë i mirë, ku pika më e vështirë e jemi ishte vetëm të krijojë një vetbesim, si këto lojtarë të përballojnë peshën e jo emrit Malt Fanels ose asaj tabu si nuk mund të dalin tërbunin në kategorinë superiore. Dhe gjatë gjithë kohës jam mundu si me këtë bindje, plus edhe kuptohet edhe përgatitjes fizike edhe përgatitjes teknike si punohet me skuadrën, jam mundu si deri në momentet e fundit të krijojmë këtë besim. Pa përmendur edhe pshtetjen e presidencës, pa përmendur edhe pshtetjen e bashkisë, gjithashtu të përmendim në mënyrë të veçantë pshtetjen e tifozërisë, nga që jo vetëm të kjo ndeshje, por i kemi pas çdo ndeshje nga mrapa, dhe ne jemi lumtur për çdo gjë që arrit deri në këto momente. Ka qenë një kampionat i vështirë, grupi A ka qenë një grup i vështirë, e them këtë sepse ke patur shumë rivalitet me skuadra si Beslidhja, Mamura. Kemi pasur rivalitet prej tre skuadrash, që në fillimet. Por ke qëndruar në kryet e klasifikimit për pjesën më të madhe të kampionatit. Që mas javës të 6 të kampionatit, javën e 7 kam marrë kryesimin e grupit dhe ka qenë pak e vështirë për me majt, sepse normalisht kishim dy skuadra afër si Bestidhja dhe Mamurrasi, skuadra shumë të mira për mendimin tim për sa i përket kategorisë parë. Bile Bestidhja me këtë ndeshjen e fundit, të cilën unë kisha edhe faci fitova ndeshjen. Duhet të jem objektiv se për 15 minutat e para skuadra Bestidhjes pa dy raste për shënim dhe një skuadër e cila edhe ajo ka pas shpenzim. Edhe konkurenca gjatë gjithë kampionatit ka qenë fort dhe kjo na bëri të kemi avantazhe dhe formula e këtij kampionati, sepse ndeshja e fundit e fazës së dytë mos gaboj ka qenë me kryen dhe ne do të një fitore në kryj për me majt vendin e parë, në mënyrë të tillë si skuadrën e dytë ta kishim në fund të fazës së tretë në shtëpi. Edhe kjo ishte një favor si na u bë për gjatë kampionatit. Në fakt, regjia më sjell disa foto që vijnë nga Endrit Kraja, një tifoz i skuadrës së Tërbunit, i cili ka dërguar disa fotografi të realizuara dje në qytetin e Pukës nga ndeshja mes Tërbunit dhe Beslidhjes. E falenderojmë këtë tifoz, falenderojmë të gjithë ata që kanë shkruar, sepse tifozët dhe dashamirësit e skuadrës së Tërbunit në çdo javë të emisionit Fair Play janë të pranishëm me komente dhe analizat e tyre, por edhe me pyetjet e tyre dhe rreth skuadrës janë shumë aktiv në faqen tonë Fair Play. Madje aty shikoj që ka dhe regjia më konfirmon që ka shumë pyetje dhe shumë përgëzime, shumë urime për ju Plori në komentet që vijnë për këtë sukses të jashtëzakonshëm që keni arritur. Tifozëria ka qenë një nga pikat tuaja të forta dhe të çelësi suksesit. Po dëshime unë theksova edhe më parë, nuk mund ta theksoj vetëm për ndeshjen e fundit të cilin po e shohim, por çdo javë, nga java në javë dhe në ndeshjet jashtë kemi pasur një mbështetje maksimale. Duke menduar sepse Puka është një qytet i vogël dhe me pak banorë, por shumë dashamirës për sportin. Dhe unë jam në një tej maset mirë, kur shikosh ato masi morë me, dhe me thonë, kupën e të cilin e fitume,
superioren me kur delsha rrugë qytetit dhe shifshe gra me fëmijë dhe pleqe plaka, gjithë po gëzoheshin, gjithë vishin me tu afru, gjithë doshin bëshin fotografi. Ishte një moment shumë ik, të cilin nuk mundesh me kalu shumë mirë. Të shënosh emrin në historinë e një qyteti. Ti vetja nga Shkodra, po të shënosh emrin në një qytet të vogël si Puka, po që jep këtë lloj kënaqësish dhe këtë lloj kënaqësish nuk i merr përditë. E theksuam edhe më përpara, përmendëm edhe Armandën më përpara. Edhe unë edhe Armando jemi shok dhe jemi të dy nga shkolla, të gjithë po i marrim meritat jashtë. Armando e mori meritat në Kukës fillimisht, unë po filloj të marr në Puk. Edhe nuk vazhdojmë historinë. Edhe vazhdojmë historinë. Ula më mirë. Edhe megjithatë kena bën të ndihemi mirë, sepse nuk është e thënë tash ti me këtë mënyrën e kapitalizmit se unë jam nga shkolla dhe punoj në shkolla. Është mirë se aty ku ndihesh mirë, aty ku të respektojnë, aty ku ndihesh i lirë për punën që bën. Dhe aty ku ti jep më të mirën të vazhdosh të punosh. Një pyetje vjen nga një dashamirës dhe sigurisht tifozi të Erbunit, thot, zoti Plori, keni menduar për Superligën, thot, apo prisnit që të mbyllej dhe ta kishte të konfirmuar çështjen e kategorisë së parë? Ka filluar të bëjmë planet e para apo është ende herët plani? Tashti në momentet si vjen fund. Di që projekti juaj vazhdon. Po, në plan angazhimi me skuadrën do të jeni trajneri të Erbunit edhe në Super League. Po, në momentet si i vjen fundi i kampionatit, njeriu mendon edhe të mirën edhe të keqen. E keqja ishte se si do ta uli kokën nëse mbra bestidhi. Dhe pjesa e mirë është pjesa tjetër se si do ta maj kokën lart dhe të shoh në një gjatë tjetër për me bë për pjesën e arsh. Pra ka patur një dyzi mendimesh normalisht e kam. Megjithatë unë do të ulem në bazë të projekteve si ka presidenca, sepse ka projekte serioze për sa i përket qytetit të Pukës, jo vetëm për me ndërtu një fush për me zhvillu neshet dhe me mbyll me kaç. Është një ndër pjesë më kryesore si më unë ka bërë për me ardhmë punu tek qyteti i Pukës dhe tek ekipi i Erbunit. Kanë projekte sepse kanë favorsh me klimën dhe duke pas favorsh me klimën, ekipi i Tiranës disa herë ka shkuar dhe bafë përgatitjet fazën përgatitore tek qyteti i Pukës dhe aty mendojnë me ndërtu një kompleks fushash, një kompleks hotelerie, të cilën të shërbejnë jo vetëm për ekipin tonë, por të shërbejnë edhe për gjithë ekipet shqiptare në të ardhmen dhe është një gjë e mirë sepse edhe për atë komunitet, jo vetëm për atë komunitet, por edhe për gjithë Shqipërinë mos të shpenzojmë jashtë, po të shpenzojmë aty. Dhe për të përgjigjur pyetjen si bëre më përpara, mendoj se normalisht nuk mund të fluturojmë. Jemi një ekip i cili duhet të rrimë me kam tokë dhe do të shpresojmë dhe do të mundohemi të zgjajmë bashkë me presidencën lojtarë dhe të krijojmë një ansambël sa më të mirë me luftu për mendajt në kategori dhe të jena pjesë dhe vitin tjetër vajtë matë mjërave. Me gjithë atë, më bëhatë optimist në momentet e parët e diskutimit. Optimist ishte fakti si Vili tregoj për problemin e Juventusit, edhe nga kategoria 2 të Juventusi vazhdoj edhe nërtoj një strategi, një pjesë në optimizmi. Po dhe kukë si kështu erdi, nga kategoria 2 në të parët, nga e para në Super League? Unë ju referova, për t'ju rikthy leda Juventusit. Dhe pjesa dytë e cila më bëri optimist përsa dhe pjesa e nesit, e cili tha mund të ndryshojnë edhe vendimi i Federatës Futbolit Shqiptuar si mund të shtojnë ekipet, kështu që nalojnë edhe pak kohë ne, si të bëjmë më fort. Të plani ma fa gjatë në Super League. Një pyetje doja t'i bëja, sepse duke qenë që kemi të bëjmë një moment historik, dhe duhet që fryzu nga gjithë elementet, organizmat, pra që ky qytet, me vlerat më dharë turistike, pra ashtu si që tha Plori që shumë skuadra mund të shkojnë, mund të shfrytëzohet maksimalisht. Duhet pra ndërtu një lloj strategjie me një fush model, ka një fush të jashtëzakonshme. Natyrisht që stadiumi nuk plotson kushtet gjykoj unë. Dhe si qysh tek do të zhvillohet se Superliga ka tjetër performancë, do jetë televizioni një herë në dy javë. Kërkohet do jetë një angazhim i madh i forcave trendit, do shkojnë skuadrat të cilat kanë investuar. Jo, dua të ndalem vetëm pak këtu, dje duke uruar, sepse dihet që shumë qytetarë nga Puka jetojnë edhe në Tiranë, duke uruar një mik timi ndje për këtë fitore dhe për këtë arritje që bëri skuadra e Erbunit, më tha, është e paimagjinueshme, tha. Do vi Tirana në Puk, do vi Partizani. Do vi Skënderbeu. Më thon, kjo ishte kënaqësia më e madhe atij qyteti që do presi këto skuadra elitare dhe do krijoj vërtet një atmosferë festive. Bravo. Atëherë për t'ju kthyer bisedës që nuk uroj kur që në tilla raste kur mundet mos plotësoj një kusht, skuadra detyrohet që të luajë ndeshjet pra ti të luajë jashtë qytetit. Nuk do uroja kur, por do të uroj. Besoj duhet të ketë një plan. Duhet të shfrytëzoj momentin. Nuk e di.
duke shfrytzuar momentin historik, duhet maksimalisht këtë qytetit t'i afrohet kjo lloj mundësie. Patjetër, jo. Sepse... dhe nga federata apo dhe zoti Froku besoj duhet të ketë një duhet të ketë një plan për një projekt për stadiumin. Nëse nëse nuk i bëjnë ndeshjet atje në atë qytet, atëherë u heqin festën, po ditën e festës. Gjithë kënaqësia e suksesit skuadrës është edhe qyteti. Por Superligën do të thonë se do të luajnë më moderne natyrisht sepse unë kisha vetëm një gjë, më thonë meqense ti je jo vetëm specialist futbolli, por edhe ke qenë gjyqtar, duke dhe ndërkombëtar, nëse mos gaboj. Ky kampionat ka qenë shumë i fortë dhe shumë i bukur, po mendoj ka pas një dështim, gjykimi ka qenë një dështim këtë kampionat. Dhe nëse kemi prek, për mu, ka pas gjykimi skandaloze, nuk them shit me bleme, më fal, i kemi gjyqtarët shumë të mirë, po ti kapësh kemi shumë të mirë. Problemi është që gjyqtarët ton fillojnë hyrë nëpër kompromise. Të dashur, nëse dhe e prekin bukurinë e futbollit. Tani unë mendova ta lidhim kampionatin të mbaroj, pastaj klasën e publikisht. Të kisha qejf ta them publikisht. Jo, pastaj ka një gjë, ka një gjë. Unë e quaj skuadrën e arbitrave, skuadra e 13 e 11 e kampionatit. Kanë qenë shumë protagonistë këtë kampionat. Jo të mira, dhe kanë prishur, kanë prishur. Natyrisht arbitrimi, besoj edhe ju mund ta keni ndier. Vendimi i arbitrit është vendim pardhë quhet arbitër. Pra nuk është vendim gjyqje që çohet, merr vendimin, është një vendim arbitral i cili për disa arsye merr një moment i kushtëzuar. Ndërkohë që unë duke konsideruar skuadrën e 11 futbollit shqiptar të kampionatit, e konsideroj me një kontribut të jashtëzakonshëm në mbarvajtje, në zhvillimin dhe përfundimin e një edicioni. Në çvend botës mundet pra që mos dalin pa kënaq apo të kënaqë me arbitrat. Dhe gjithmonë i referohem e them e thotë është projekt klasike e Kapelos që në fund të kampionatit dalin barabartë gjithë me arbitrat. Natyrisht që kanë ndeshje dobta, por natyrisht që kanë ndeshje jashtëzakonisht mira të arbitruara. Në takime derbi do të referohem, kemi pas arbitrime model. Unë dje kam qenë në Lushnjë në një ndeshje që kam parë për shumë radhë në këto vitet e fundit, një ndeshje ku tensioni maksimal. Një skuadër të dyja lunin pra për të kualifikuar 7000 vete në stadium. Dëshirë e madhe njerëzve pra për të marrë Lushnjës. Pash penalti, pash penalti të humbur, pash lot. I bëri, mos të ndalemi. Por kam pa një arbitrim model dje nga një tani është edhe një statistikë e frikshme dhe turshme në një ndeshje. Në një ndeshje janë gjuajtur 12 faulla për 28 minuta. Ka shku një faul 3 minuta më gjurë. Shiko, këto fenomene ndodhin, nuk mund të ju kësa gjëra. Shiko, unë flasëm në tërsi në përgjësia, pa jo. Nëse do të mbakura. Dhe nëse vili do të amarësh nga kampionatin kampionat, nuk ka ndo një rritje gjukimi. Shiko, nuk kemi përbërë ojë dashur. Nëse do t'i referohemi arbitrave, unë do t'i vejë arbitrin, e diku do t'a fusuatën arbitrave. Që arbitri nuk ka ecur në i hapë kampionatin. Unë ekipin arbitrat do t'a vejmë vend 4 ose 5, sepse kemi ekipe me emër që janë fund fare. Sprit një e ta këmë fjallet, shiko, sepse ti referosh, i referosh arbitrave, po mund të ta konsideroj dështim Tiranën këtë sezon. Pra një skuadër e arbitrave për të bërë një krasi, skuadrën e Flamurtarit një dështim, skuadrën e Vllazinit një dështim. Po mund të bëhet dështuar dhe nga gjykimet, kështu që ne mund ta vendosim kategoria e parë për Tiranën. Mas në vend të katërt. Në vend të katërt. Sa pikë merr në vend të katërt? Si dihet me pikë? Mirë. Nuk e konsideroj një lushnjë. Meqense Vili bëri një prag kësaj sfide, vërtet një sfidë me tension, edhe pse i mjaftonte edhe barazimi, skuadra e Lushnjës nuk ka mundur dot të mbytur në lot. Është larguar nga pretendimi për të rikthyer në superiore. Skuadra e Bylisit është ajo që do të militoj mes 10 më të mirave sezonin e ardhshëm. Një fitore në kohën shtes, në minutat e fundit, i ka dhënë skuadrës së Bylisit një fitore shumë të rëndësishme, 1-0, por që e kthe në Superligë në elitën e futbollit. Gabova jo në kohën shtesë, jam ka qenë spektakolar i realizuar minutën e 37. Këtë drejt pata një pjesës parë. Okej, në rregull. Ne shikojmë kronikën e gazetarit tonë Erion Shkëmbi dhe rikthehemi sërish në diskutimin ton për kategorinë e parë, por edhe për balljen mes dy më të mirave, Tërbunit dhe Bylisit. Bylisi bën mrekullim duke i marrë Lushnjës kreu në javën e fundit dhe biletën në fundit për në kategorinë superiore. Ballçonët rikthehen në elitën e futbollit shqiptar pas vetëm një viti mungesë. Dhe këtë arrin pikërisht në shtëpinë e Lushnjës në stadiumin Roza Haxhiu. Muzikarët shpërdorën këtë mundësi të artë, për më tepër që nga kjo sfidë duhet vetëm të mos dilin të humbur. Bylisi zhvilloi një 90 minutash perfekt, duke mos i dhënë asnjë shans skuadrës së drejtuar nga Artan Bano të reagojë. Pikërisht në sfidën që nuk duhet të gabohej,
Mirëçanka gaboi nga pika e bardhë një moment që sollet dhe kthesën përballë shotit. Për ta bërë dhe më spektakolar rikthimin e Bylsit në Super League, mendoi Shoshi autori një goli mjaft të bukur. Dhe pse për 30 minuta luetëm një lojtar më pak, pas daljes me karton të kuq të Kuçit, Bylsi ruajti me fanatizëm golin shënuar nga Shoshi, duke bërë që të jenë ata kampionët e grupit B. Së fundi ekipi Bylysit ja doli. Sot Bylysi feston daljen në Super League. Kjo është një dhuratë e bukur që djemt ekipit Bylysit i bën Mallakastrës. Dhe unë për këtë dua t'i falenderoj të gjithë për shpirtin e garës që ata lanë në fushë. E kemi merituar plotësisht fitoren. Vim pas një periudhe të gjatë kampionati. Ne kemi luajtur që fillim pastër gjithë kategorinë e parë. Tani shpresoj të japim tonin Superligës. Mirë, rikthehemi edhe Bylysi në një farë mënyre shënon një pjesë të historisë me këtë rikthim vetëm pas një sezoni Zajmi, ëh. Ke qenë vëzhgues dje në ndeshje dhe ke ndjek delegat dhe ke edhe ndikur nga afër. Për të parë ndeshjet edhe bëjmë mirë që jemi afër këtaj. Unë si në grupin pra me ku kishim Turbunin, Mamurësin dhe Beslidhen skuadrën që luftuan deri në fund, edhe këtu patëm një betejë para çaj natyre dhe rivaliteti ishte deri në fund. Madje mund të them edhe Sarandën u kthye pra skuadra të cilët i dhanë një tjetër paraqit, tjetër performancë se kategorisë parë. Ndeshja dje ka qenë një ndeshje më emocionante që kam jetuar në tërësi, pra dëshirë e madhe për të fituar, angazhimi i forcave të rendit, angazhimi i tifozërisë, gjithçka pra ishte loja, pastaj 90 minuta afro gjithçka. Tension, dëshirë, lot, penalti të humbur, kartona të kuq dhe një gol spektakular çënuar nga Shoshi. Dhe në përfundim patëm një lloj paqe që këne pak a shumë nuk ndodh, kur skuadrat humbasin, e ndjenjë që kanë humbur, e ndjenjë që se ka fa njëriut, edhe e pranojnë humbjen. Ishte me shumë rëndësi kjo fakt se ne e kemi në filozofinë tonë, nuk e pranojnë humbjen, e kthejmë gjithmonë, ashpërsojmë, e tensionojmë situatën. Ndërkohë që kjo ishte atmosfera dje. Sinqerisht kam dhier një emocion dhe mund them që pra si Lusha dhe Balsi skuadra që e meritojnë, por tek Balsi rikthehem mekanizmit aty fenomenit stadium. Një skuadër që me djers, me mund, arrin të kualifikohet në Super League, nuk mundet më Super Liga ka tjetër performancë. Kërkojmë maksimum në infrastrukturë, aj sa mund bëhet. Pra, një farë mënyre... Një rikthemi bisedës së parë. Tani, në 21 maj do të luhet finalja mes Turbunit dhe Bylysit që do të përcaktoj dhe fituesen, pra kampionin e kategorisë parë të futbolit. Qëfar do të thotë kjo finale realisht, Plori? Normalisht do të thotë shumë, sepse është një vlerë mes... Përveç kualifikimit ka rëndësi dhe trofeu, ka një rëndësi shumë të madhe. Por përsa i përket skuadrës së Ballsit, është unë nuk mund ta njoh shumë mirë dhe nuk kam pasi si ta njeh ekipin e Ballsit ose grupin kundërshtar, por është një skuadër shumë e mirë dhe ka treguar një rritje shumë këtë fazën e fundit, domethënë fazën e dytë të kampionatit. Gjithsesi dhe ndeshja dhe rëndësia tani më e cila objektivi kryesor i Unionit ka qenë të ngritjen e superiore, them se lojtarët do të lirohen nga ana psikologjike dhe do t'i kemë më të qetë për sa i përket kësaj pjese, të cila ishte një pjesë e frikshme e imja për Ballëtyre. Unë them se do të mundohemi të bëjmë më të mirën dhe unë shpresoj se mund ta marrim trofeun. Në skuadrat që kërkojnë të qëndrojnë aty kemi edhe ndeshjet e play-offit, në grupin A është Besa, në grupin B është Tomori. Besa Turbina dhe Kaja, Tomori Erzeni. Këto janë dy përballjet që do të përcaktojnë dhe skuadra do të qëndrojnë kategorinë e parë. Do ngjitet ose do zbres? Po. Unë Besa deri këtu pas ka rritur. Duhet se do flasit të vërtetë. Jo, unë do të jo, një sekondë dua të ndalem më pak ndoshta edhe për një ngjarje që ka patur kjo javë që lidhet me skuadrën e Tomorit për gjyqtarin që psikologjin po, ndoshta në psikologjinë e skuadrës në lojë, ndofta edhe nuk dihet, por janë disa nga drejtuesit e skuadrës së tanishme të Tomorit që ndofta nga ana psikologjike e kanë ndier, trajneri i Kristaq Mile, Përparim Kovaçi, Teodor Arbri e disa të tjerë, Muzhaj që ka qenë protagonist atëherë. Në 13 maj unë gjej rastin nëpërmjet pyetjes tuaj të falenderoj edhe
vilin për atë shkrimin që kishte bërë që pak në cek një histori, qoftë si kronike zezë që pak dhe nga ana gazetareske pëlqeva si shkrim, ishte pak, qoftë edhe për të ditur që janë ndarë nga jetë për shumë disa njerëz që nuk duhet të largohesh. Dhe kur i referohesh emrit të Luan Zylfës për periudhën 2000 ose 10 vite para se si të ndodhte kjo ngjarje, ka qenë një nga kulmet e gjykimit shqiptar dhe ky ka qenë një nga momentet të cilin unë e kam përjetuar. Përveç momentit të kronikës, të gjitha momentet i kam përjetuar se kam qenë protagonist në klubin e Tomorit në ato vite, por me qenë se ju jepni mundësinë dhe unë sot duhet të hap një debat shumë shkurt. Është ndëruar rregulloria 3 javë para. Që do të thotë, ka qenë rregulloria e Federatës Shqiptare e Futbollit dhe unë këtu bëj një apel, kanë dashur Berata së të shumë, edhe mua më kanë angazhuar, por unë jam tërhequr nga kjo, si them nga kjo sipërmarrje, sepse nuk kam shpatulla që ta, edhe gjoks kur i thon asaj që ta çoj deri në fund, por ka qenë kampionatin edhe në 2000 kur kanë qenë renditet më sipër ajo skuadër që ka fituar më shumë pik në përballje direkte. Tomori 0-0 në Tiranë, 1-0 në Berat. Kjo ishte kryesoria, ndërsa tre javë para federata e kthye dhe tha, jo, po që se dalë me pikë barabarta, e mos i kenë të tjerat, me në fjalë, i shuajtën ato pika, edhe bën një ndeshje në Elbasan, të cilën Tirana e fitoi me merit, e shumbur penalti e katët nga Besnikasa, një futbollist mesfushor krutan që luante me ne, dhe Tirana e mori, por që padrejtisht e ka marrë dhe nga komuniteti sportiv Beratas, Dasha Mirës, që drejtusa e njerës të njohur që kanë qenë faktor në sportin në Berat, kanë dashu që ta shohin këtë me fjallë, sepse kjo ka qenë një vendim që është marrë këshu in extremis për të favorizuar Tiranën dhe unë jam këshu ballhapur e them edhe them kudo ku tjetë, sepse i referohin një moment tjetër. Tomori, thatë juve, në ditën e mërkurë ndaj skuadrës së Zenit. Unë e shoh, jo se nuk jam optimist e skuadrës të Tomorit, jo se jam larg kësaj skuadre, por e shikoj me një çik dyshim dhe e shikoj 50-50. Okay. Ndërsa nëse do të shikojmë te Besa, të më falin Kavajsit, po e shikoj 49-51 për skuadrën e Turbinës, sepse Besa ka pasur një luhatje, e ka ndjekur shumë kategorinë e parë në këtë sezon, ka pasur një luhatje të jashtëzakonshme që nuk të jep besim. Ata mund mobilizohen për një ndeshje, është një skuadër e madhe me një histori të jashtëzakonshme që nuk e meriton të ishte këtu, por që e ka çuar vetëm gjendje. Okej, qartë. Pra kemi edhe këto dy ndeshje ditën e mërkurë që do të përcaktojnë skuadrat që do të qëndrojnë në kategorinë e parë të futbollit. Zajmi, ju tha që ishte një ndeshje e qetë dhe fair play, po ajo që ra në sy dhe në fakt ishte pjesë shkrimeve sot në të përditshme sportive, unë e pashte Panorama Sport, fakti që nuk u dhan medaljet, nuk u dha kupa, apo ajo nuk ishte kupë, do të përcaktojmë diçka, nuk ishte kupa e trofeut. Jo trofeu. Ishte kupa e grupit. E grupit. Pra, duke qenë më tepër u mor një vendim i tillë për të shmangur ndonjë incident. Jo, për të mos lënduar një farë mënyrë tifozët lushnjar. Aq shumë të numër që kishin ardhur dhe na trishtim të që ato patën, nuk shkonte në aspektin estetik, emocional, moral, dhe në një trofe. Po mirë, pra ekipin do me thënë që mori fitoj. E përsëris, nuk është trofe. Jo, nuk është trofe. Por të respektuar ato njerës si sinqerisht... Ato medale që u dha në qese, si kur nuk shkonte, e fituan ata tani. Sinqerisht, ishte një publik që nuk meritonte. Se po shikoja të tërbuni që po mbrinin... Një dëshprim shumë i madhi i ati publiku që edhe nga shkatë sa dyumit nuk donë të dhjë. Shumë ndjeshme federata. Është normale që tjeve... Gjëra që sukses e ekipit të Bylysit, kam kontribuar atje si lojtar edhe pas në stafin drejtues. Diçka për ndeshjen dje kanë merituar totalisht, nuk është kanë vjedhur gjë. Por edhe ata në fund donin të gëzonin me ato medalje, sepse ajo është simbolika, mbyllet një sezon i jashtëzakonshëm. Ne jemi të ndërgjeshëm që jepet, normalisht jepet, por po ta jetosh situatën atje, po ti ishte aty,
edhe vetë lojtarët e Basit pra nuk donin atë lloj trishtimi që patën, ai trishtim që patën ai stadium. Janë momente emocionale shumë llaja, të cilat të shtyjnë për të marrë një vendim që nuk është asgjë dramë, kupton, nuk është, nuk ishte kupa, trofeu, ti shikoj ky kupë. Okej, unë mendoj që mund pritesh 10 minuta dhe mund t'i jepesh. Jo, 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 s'kishte, nuk ishte, pastaj ka dhe elementë tjerë, të cilët nuk ja vlen për të diskutuar që u shmanga, u nuk u dha ai trofeu aty, që personi trofe, modest, nuk ishte trofeu i kupës. Vendosur që data 21 maj është dita që do të jetë përballja stadiumi kombëtar Qimari Stafa, ora nuk është vendosur ende, ëh? Nuk është vendosur akoma ora. Pritet që të konfirmohet ora e zhvillimit të takimit që do të përcaktojë edhe skuadrën kampione të kategorisë së parë të futbollit. Pra, javën tjetër me siguri në emisionin në puntatën e fundit të Fair Play do të njohim edhe skuadrën kampione të kategorisë së parë. Do të shkojmë tek gazeta e përditshme Panorama Sport, lexojmë faqen e parë të kësaj gazete që ka mbritur tashmë në redaksi. Titulli kryesor, Kuksi leksion Tiranës, Magani ikën mes akuzash. Trajneri jep dorëheqjen, Halili duhet të ruhet nga menaxherët, thot Magani. Triplet e Peq, tani Bardhe Blut e kapin Europën nëse kupën e fiton Kuksi. Në faqen 43 të Panorama Sport. Foto kryesore është nga skuadra Partizanit, Partizani çan rjetën për Europën, Egjipi, Tirana të na shoh targën. Në faqen 4 dhe 9, provokon Skënderbeu, fikson Raçiç për sulmin, të kusht me një këmbë në Europë. Mazreka që kanë rjetën nga pika e bardhë kundër Vllaznis. Kapiteni thumbon rivalët. Na thoshin se do të na linin gjithnjë pas, tani i shohim nga lart. Të kusht duke festuar pas ndeshjes në stadiumin kombëtar Qemal Safa. Koment nga gazetari Gëzim Sinemati, Perla e Shoshit bëri shosh golat e dhuruar në faqen 11. Flamurtari kushta kritik, po bëjnë gabime fillestare në faqen 9. Dursakët fitojnë në frymën e fundit, Firakët bjet nga kategoria. Teuta në delir, rëzohet Apollonia në faqen 7. Rezultatet e Superligës, ndërkohë nga kategoria 2 në faqen 13 të gazetës Panorama Sport, Erzeni prish rekordin, Korabi ngre kupën. Nga ekipet e moshave, U17 dhe U19 në faqen 14 dhe 15, shpëton Dinamos, Bresim, Besa, Lushnja dhe Vlora. Shikojmë edhe zhvillimet që vijnë nga kampionatet më të rëndësishme europiane, nga ngjarjet e fundjavës. Jo, bëhet fjalë ende për Superligën, festa e Skënderbeut, ekipi harbohet në pub, Josa feston me Metën dhe Ramën. Kjo është një shkrim në faqen 6 dhe 7 të Panorama Sport. Në Australi, Berisha kampion, presidenti bie nga podiumi në faqen 24. Legionarët, Balaj, Gol, Gashi dhe Gjaka marin titullin në faqen 24. Kampionët, Messi nuk fal, Barça, padrone e Spanjës. Kjo është edhe informacioni vetëm që është renditur në faqen e parë të gazetës Panorama Sport, sepse zhvillimet nga legionarët apo nga kampion jashtë vendit kanë okupuar të gjithë titujt e faqes së parë gazetës Panorama Sport, që tashmë pas orës 12 është në treg me këto titull për ditën e sotme, për datën 18 maj 2015. Vim në fund të mbrëmjes, në fakt unë duhet të falenderoj të gjithë të ftuarit të cilët u bën pjesë e këtij diskutimi, analize dhe debati në lidhje me ngjarjet që ne kishim vendosur të diskutonim në mbrëmjen e sotme. Zotin Murat Basha, faleminderit për prezencën tuaj këtu. Zotin Ernest Gjoka, faleminderit Gjoka, trajnerin e tërbunit Elvis Florin, specialistin e gjykimit u Zajmin, Elidon Demirajn, trajnerin e futbolit, dhe zotin Agron Kaja, gazetarin sportiv dhe komentatorin e njohur. Sillim dhe njëherë në kujtes golat e javës 35 të Superligës. Është edhe një javë për të luajtur. Kampionati vazhdon të ketë interes. Do të mësojmë javës tjetër kampionin e kategorisë së parë, por ndoshta dhe Superliga mund na japi rezultate interesante. Bashkë do të takohemi të dielën e ardhshme në orën 22 si gjithmonë me Fair Play për të bërë mbylljen e këtij sezoni të gjatë me plot suksese, surpriza, por edhe me gola, ato që vërtet i dhurojnë bukuri kampionatit dhe i ngrën peshë tifozërit. Miru takofshim javën e ardhshme, shohim edhe njëherë golat e kësaj jave. Natën e mirë.